A sjell me një protest në pjesën e parë për ta diskutuar, është protesta apo greva e atyre të cilët kanë qenë të përndjekur të regjimit komunist. Ishte të përndjekurit politik të cilët janë duke bërë një grevë. Nuk ka rëndësi ndoshta numrat, por e rëndësishme është se për çfarë bëhet fjalë, çfarë kërkojnë ata, cilat janë historitë e tyre. Duam që t'i sjellim sot patjetër për të sjell zërin e ishte përndjekurve, historitë e tyre dhe për ta treguar më shumë se pse pas kaq shumë vitesh vazhdojnë ende që të ndihen të pavlerësuar, të pa vendosur në drejtësi në vend, në fakt për gjithë vitet e dhimbshme që ata kanë kaluar. Do kemi mundësi në pjesën e dytë që të flasim pak për një intervistë të Baba Mondit në Jeruzalemis Post. Në fakt The Jerusalem Post ka shkruar në lidhje me intervistën me Baba Mondin për shtetin Bektashi, por duket se mes shumë tentativave për të patur një intervistë me Baba Mondin në mediat shqiptare, e vështirë për ta patur atë. Duket se aksesi është më i lehtë për mediat ndërkombëtare. Çfarë po ndodh konkretisht? Cilat janë drejtëhiet e këtij shteti Bektashi, për cilin nuk është folur shumë në fakt të ditën vazhdim, që pas së dy jave kur ndodhi ngjarja, kur u bë dhe publik lajmi në New York Times, dhe më pas tashmë vjen një intervist në The Jerusalem Post. Baba Mondi duket se ka folur për shtetin Bektashi pa humbur kohë dhe i ka kërkuar qeverisë çorjen për para të kësa ideja. Me gjitha të, do kemi mundësi të diskutojme të ftuarit ta në fakt pro dhe kunder në lidhje me këtë komunikim, diskutimet në media, por ndërkohë nga ana tjetër, në pjesën e tretë, duket se Vučić, një figurë shumë e rëndësishme në fakt për gjithë politikën ballkanase dhe për tensionin gjithashtu, krijon një situatë jo fort të zakonshme në stadium ku ngre lart flamurin e Serbisë me atë Rusin. A do të ndikojë kjo për një tension më të lartë, a do të ndikojë kjo edhe si një formë provokimi për sa i përket vendimit që ka marrë edhe nxjerrja nga xhepi i këtij flamuri në një vend ku ne e dimë shumë mirë se sa i rëndësishëm dhe sa popullor është i gjithë skuadra apo fusha e blerët e futbollit që ndjekësit e saj besnik janë gjithmonë fanatik dhe ndonjëherë provokohen edhe nga politika. Do kemi mundësi të flasim për koston e një pensionisti. Kemi folur për rritjen e pensioneve, duket se është një rritje pensionesh jo fort në fakt e lartë për një pensionist, po do ta dëgjojmë më shumë nga opinioni i tyre i sinqertë, të cilët nuk kursen asnjëherë të thonë se sa kanë shpenzimet e tyre gjatë ditës, a u dalin ato për shpenzimet mujore. Kemi folur se pensioni është një ndër shqetësimet më të mëdha, aq më tepër duke patur parasysh që pensionisti është parë si një votë e sigurt ndoshta nga ana e majt, por nga ana tjetër janë ata të cilët janë më të disfavuar nga të gjithë kushtet sociale që ka Shqipëria ditën e sot, kohët e sotme. Kështu që ne duam që të shkojmë në një raport ekonomik pa paragjykuar askënd, duke u futur në xhepin e gjithë secilit prej tyre që janë në një situatë të përbashkët, pra të njëjtë siç janë pensionistët, se sa shpenzojnë ata me pensionin e tyre, sa u del për të bërë një llogari gjatë gjithë muajit. Dhe në pjesën e fundit do të shkojmë tek punëtori nga Kosova. Nuk e di nëse e ka regjia edhe planin edhe lajmin e punëtorit nga Kosova, i cili bëhet viral me videon e tij teksa ha drekën mbi vinç dhe sigurisht do të sjell pak hilaritet, po edhe për të na treguar më shumë në lidhje me këtë zgjedhje që ka bërë për të konsumuar drekën në një vend aq lart edhe aq të vështirë, ndoshta që shumë prej nesh nuk do hypnin, po ja që disa e kanë stil jetese. E nisim atëherë programin People, shkojmë direkt në pjesën e parë tek greva e Uris. Në fakt ka një greve e cila po organizohet për para parlamentit, një greve për ishtë përndjekurit politik, aty ku edhe godina institutit të trajtimit të ishtë përndjekurve politik është edhe gjëndet. Një çështje e cila duket se nuk ka marrë asnjëherë një vëmendje të caktuar, ndihen gjithmonë të pavlerësuar, po përse vjen kjo mungesë e vlerësimit dhe përse kanë zgjedhur sot ishtë përndjekurit që të jenë në greve. Do të shkojmë me mikrofonin e programit People te Euronews Albania për të parë një bisedë, për të patur një bisedë me ta konkrete, sepse duhet të themi që ditën e sotme ka patur dhe një shoqërim për shkak të gjendjes së rënduar të njërit prej tyre të shoqëruar në spital me urgjencë. Kështu që shkojmë Lediana Braçi është në këto momente me grevistët. Lediana, po, me kë gjendesh aty pranë? Përshëndetje Florin, në fakt po jam tek ish godina të përndjekurve politik me katër grevistët të cilët ndodhen aktualisht këtu në grevë urie. Por për çfarë ata kërkojnë dhe detajet të tjera duan që të më shpjegojnë vetë më tepër. Sa ditë keni qenë në grevë urie? Është dita e katërt, qysh ditën e premte ndodhemi në
ish shpinë tonë, që sot e ka marrë Rion Velia, është dita e 4, që jena ngujuar. Aktualisht jeni 4 persona të cilët po mbani grevën e orisë. Të tjerë ka patur dhe ku ndodhen aktualisht sepse kemi lexuar lajme që janë shoqëruar në urgjencë. Aktualisht njëri Beamin Rënza para një ore e pak mbasi është dhe i smur, se gjithë smur jena, shkoi lajmëruam urgjencën, erdhi e mori urgjenca dhe aktualisht ndodhet tek urgjenca. Për fatin e ti nuk e dim tashmë, vetëm kur të kthehet a si a qysho teka mund të interesohemi në përmjet shokve tamë, po në përmjet urgjensës si është dhe gjendje ti shëndesore, është me pompë, është i smur, është dhe në kemp, që merë kemp, do më thënë e jena gjithë të smur. Konkretisht, ju çfarë kërkoni? Konkretisht, pika parë e jona, që jena këtu në këtë dere gje, ne kena pensione qesharake. Duke punuar në nëntok, kena pensione qesharake. Unë aktualisht marë 20.000 lekë të rinë pension. Me statusin e minatorit që duhet merja. Që është e vërteta, ne sot e këse dite kërkojmë pensione 7-ror, pensione 7-rore me vendim shillit ministrave që në takojnë, si kur e marri një piesë e jona. Çfarë pensioni ju takon ju? Ne në takon pensioni aktualisht 1/10 e pensionit minimal, e për të cilën Belinda Balluku kanë zjerë një vendim të maj 2023-shit dhe thot i takojnë pensione. Ne aktualisht nuk marrim, do më thëmë, përveç se këtyre pensioneve që të thash. E dyta e punës, ne kërkojmë punën e papaguar, që kena punuar, sepse Fatos Nano papunuar me 50.000 lek, mori 50.000 lek ditën e burgut. Ne morëm 17.000 lek për ditën e burgut për pafajsinë. Punën nuk ne i kanë njof, nuk ne i kanë paguar. Kërkojmë punën e papaguar. Dy. E treta, kërkojmë vendin e shenjt të shoqatës burgosëre politik, që sot e kësaj dite aktualisht e ka marrë Erjon Velia. Që ai më përpara pa të nxjerrë një artikull përsa i përket godinës tonë, do të marrë. Ne nuk mund të lejojmë të nëjë marri, se në merë bustin, në merë vuajtjen tonë, bustin lartë, në merë vuajtjen tonë, në merë shpinë tonë. Se edhe spaqin, se kërkojnë të humbin gjurëmët, edhe spaqin që deshim të bënë në muze, duan të bënë në reps. Por reps, qa do kalzojnë repsin, ku është ndërtesa, ku kanë vujt, ku është biruca, ku është ljeda groni, ku është rafa groni, kërkojnë të najmajnë, kërkojnë të zhdukin, kërkojnë të zhdukin historikun, të vërtetat. Kushtë, të vërtetat nuk duhen zhdukur. Ku e ka kryer burgun politik? Që brezat e ri, kjo është burgun Zotria, që kanë sklevrit, kanë zjerë flori, se ishte mali me flori, ty ishe me kandil shkriqen të mali. Në kohën e diktaturës kena mbajt 5 ministrit kryesore të diktatorit e Enverogja me gjakun dhe me mundin e galerive në burgun e Spaqit. Burgun ku e keni kryer? Në Spaq dhe në Qafbarit. Në dy kampe. Sa vite? Në toke. E treta e punës. Sa vite burg? Unë kam bërë 10 vjetë e gjusë burg. E pyet e zotërit e tjerë të lutem Mediana. Kërkojmë e katra, kërkojmë përsa i përket memorialit... Për të ndalur me dhe më pas të zotërit. Po, do ndalin, se që t'il do thot fjallët e veta. Kërkojmë do më thënë një memorial, si që kanë gjithë vëndet e lindjes. Kërkojmë memorialin të gdhendet në qëndër Tiranës, si kur t'vinë turisa, të kjo është vënd i bekuar, ka që masakrë, ka bërë diktatura 21-91. Ta kënë ku ta din historikun e të vërtetës. E katra e punës, kërkojmë të hapen dosjet e 3.000 vetave që janë të blokuara për dëmë shpërblimin. Të përshpejtohet dëmë shpërblimi i përsej përket
trashëgimtarëve të radhës të parë që janë akoma ke kosti i dytë dhe i tretë, se këshu i bie të mbarin ma 70 vitësh, që do të shkojmë prapë në përgjigje se do vdesin babalare, do vdesin motrat e priftrive tjerë, do më thënë dhe si kanë marrë dot ato para. I kanë ardhë me gjakun e tyre, duke shitur gjak, kanë ardhë në përbulje, nga vendet e internimit. Të si mund vazhdosh me zotin Agim. Ju jeni? Agim Bolçaku, i dënuar 15 vjetë burg nga Spartak Bravo. I bëj thirrje të gjithë të burgosur politik, sidomos edhe trashëgimtarët që kanë pas babalare në përbulje, që i vinin me çonta në krah, që të na vinë na përkrahin, që zëri jonë të ndëgjohet. Se ndryshe, me kaq pak sa jemi ne, ndryshe zëri jonë nuk ndëgjohet. Kur? Ne jemi edhe grevistat e 2012 që u doqë shoko jonë Ljark Bejko gjallë në mes të Tiranës. Ne si jemi as me partinë socialiste, as me partinë demokratë, ne jemi demokratë të vërtetë. Puro demokratë të vërtetë, që nuk kemi si kameleon që kthejnë sa majtës djatës. Pensionet shtetërore të veçanta, siç i ka bo Belinda Ballugu, si që të shohim, ato duam dhe punën e papaguar. Dhe shtëpinë tonë që kemi që dënë në morë Erion Velia, si ka morë bloku gjithë janë me palate. Do të më morë të da bëjë shpikulture. Po ju aktualisht sa pension merëni? Unë mori 160.000, nusën pa punë, pa pikturë. Me qëtë e në jetë gjallë nga këtu nuk dalë. Sa do të avashdoni grevën e urisë? Dhe në filim. Greva urisë nuk përfënda kur. Me 2 vetë, me 3 vetë... Keni njësur këtë grevë uri, keni shënë 6 persona? 6 persona kemi njësë, po ne 6 jemi, nuk për në vinë, pa ne i bëjmë tira, ne i bëjmë për gjithë. Se tjetë për vetën tonë, dhe bëjmë për vetën tonë. Po zotëria, përse është për ndjekur politikisht, Lidiana? Ato janë smurë, më shkujti i shokë mesashtë, që gimi do vijë me gjithë tjetë, po jam smurë, jam me karosë. Ju përse jeni për ndjekur politikisht? Për ndjekur politikisht, u dënova 15 vjetë burkë, a që tentativa rëtisje, që të në propagandë, kundër qeverisë, këmë në shtetë të ndërhojës. Po këto janë. Po, të vazhdojnë, ligjit, ne akoma jemi të përndjekur. Ku të ndojtë aratisë, Lidiana? Në qëfar vit jeni përndjekur? Në qëfar vit jeni përndjekur? Që në 85-ën, pasaj më kapi amnistia dhe dola. Ku të ndua që të aratisë është? Për një Jugoslavi, për Amerikë, si gjithë, si të gjithë. Në Amerikë? Për Amerikë. Sa rëbë jam përshkatu jam varë për Amerikën. E në kanë thonë fjallin e fundi, rofë të Amerikë. Unë habitëm, Amerikë qërë boni? Me këto dëvarme të pushkatume nuk ka bo një që të tarëndere, po boni socialistët, komunistët, gjithë që të tarëndere. Tur, gjithë bërgosën për gjithë jemi, ne gjithë tu, nuk kemi asë shoqatës kemi, ne jemi, dëmëdhënë, grupi i grevistëve 2012-ës. Këto jemi, e ne këtu, pa një histori nuk i këtë amore dhe gjithë bota. Të cilët u kanë gjelur peng që nuk kanë marë vlerësimin e tyre, ka që kanë ndruar jetë? Nuk kemi demokratë falso që, jo ma jo shoqata, jo drejtë, jo shejtoni. Po të burgosur që u ka ngelur pengë, si thuash, për të marrë vlerësimin e tyre dhe që mu të kënë ndruar jetë, ka? Ka sa dush, që ka njëtë pengë s'kanë marrë vlerësimi, gjëmën kërëja familjarës, do më thonë, bitë të tyre gjëmën, edhe i gru këtu, e shkajeta, përpruja tre paqet dhe ujë, i shëvdek burri, ka marrë kisën e dytë. A e ditë, Sejt Petrelës. I ngeli pengë pjesës më të madhe që sot nuk jetojnë dhe i ndritë shpirti ku do që t'jenë pa që në shku më parajs, i ngeli pengë nuk panë një ditë demokraci në Shqipëri. A ju ishtë pengu me i malë i luftëtarve të vërtet, dhe më thënë, që ramë për ideale në përburgjet politike, bënë me dekada burgje, bënë me Samida Anglia, 23 vjetë burgë, dhe vdikë më burgun e Sarandës, nuk panë demokraci, edhe s'ka demokraci në Shqipëri. Ti marrë dhe zotrinve? Po. Zotri, ju ku sheni? Unë jam Petrit Libo. Unë jam një nipi, ishtë Ramadan Libos, që ka bërë 18 vjetë vetë në Burrel. Dhe unë
Në atë kohë do t'i shkonja se i kisha gjagja duke ndimuar, duke i quar, sa që pak mundësi sa kisha në i ushim në i diçka. Pa jo kohë atërshme ashtu ishte të vëzhgonjin të sigurimi nga mraba edhe nuk kisha apsir, nuk as shkolla si gjë, sepse mu pre në ndrat e mija duke ndjeku gjagjajnë në përzekutimi bënte punë e vetë. Ashtu përfundova dhe unë në Burgja, arrita dhe unë duke u arratisur sepse po nuk u kisha jetës më të rregullt, sepse po unë dishnja as më lienin hapësirë, as për shkollë, as për punë, ku doja të punoja nuk më... Nuk të linit punoja? E, u dytërova dhe unë në 88-ën për të kalu kufirin, u kapa në Prejas, në Librasht, më mbajtën 3 vjetë të usi, gjësa u qëfiqizu neni, më basi u qëfiqizu neni, më gjetën në arsyen, më dënuan, më quan, pon burel, ku kisha gjagjajnë, sa po janë liruar, ata më kanë që mu ati, kam gjetur të gjithë gjërat e gjajës të pash dukura. Dhe pak, do më thënë, kjo mori rrjedha ime që u përzekutova dhe unë bas gjajës. Sot jam 66 vjeç, jam pa pension sepse kjo qeveri që hyri në 2012-ën, 2012-ën, në atë kod sistemit as i ditë punës e jo burg, jo edhe 12 vjet që erdhën këta në pushtet nuk më afruan një punë, sa do një rohe, një baçevan ose i diçka, një punëtor të thjesht, më dogjën 14 vjet dhe dal jashtë sistemit pensionit. Dhe më trajton bashkia e Kamzës, Rakip Suli, me i pension 13.000 lekë të vjetra. E ka kalu bashkini, a ka dorzu patronazishtve, i ka bo gjithë patronazishtve, i ka bo drejtora, dhe të gjitha ta e kanë bo bashkin familjarë. Gjdo patronazisht drejtor që është në bashkin e Kamzës, nga 3-4 pjestar familje i kanë punë. Të fokusohemi të problematika juaj. Atere, dhe kjo grevë që ne sot jemi të mbledhur këtu, jemi në radhë parë për të dëshpërblyer të trashëgimtarët. Unë jam biri Ramadanit, është ndarë vetëm i kësë, janë dhe 66 milion pa marë. Kur kësët kanë shkuar dhe kejtë treti, unë kam ne kena marë një, sepse ashtu u bënë qërap në atë fillim, se si nga tranosën, se si i bënë, dhe i bëjë thirje që Ministrisë Financave ta shikoj dhe të në kthej përgjigje, ku qalon kjo dosje. Ku është arsyeja që ta dim? Sa do të vazhdoni grevën e urisë? Grevën deri në përfundim. Në fund fare ne kërkojmë edhe një takim me kryeministrin, sepse gjithë vinë e japin llafe premtime dhe boshe, gjithmonë kemi bërë disa greva, por pa prezencën e kryeministrit. I bëjmë thirrje, 3-4 nga ne grevistët, ta harxhoj një gjysore, një orë kohë, ti marri të konsultoj ku janë, ku qalojnë gjërat, ti ketë aty në Trujezë, balë për balë, sa të shusjerojnë gjërat. Jo qoj një edhe njerë e le një fjallë të e një mate e nuk shkojnë gjërat. Të marri një prononcim zotrisë. Zotri, ku shkojnë, qëfar kërkoni i problemet? Unë jam Pashuk Djerëzi, kam bënë 9 vjetë burg për radiacion e propagandë. Kërkesa jo në shumë që shumëk, dëna pension pension qasjute, pension suplementar, si që kanë marrë një piesë, një 60 vetë burgosën. Në kanë arrestuar ju? Në 77-ën. Kam dalë në 85-ën. Ku e kanë arrestuar? Farë vjerë është pensioni juaj? Pensioni e mërë 270 mil lekë. 270. Ku ju kanë arrestuar? Në qëfar vëndi? Në Shkodër. Në Shkodër? Në Shkodër, pra. Kam bënë 9 vjetë burgë. Nuk pa... Asë nga kanë punën e papagume, kanë punën më njerë, kanë mërë gjithë njerë të lekë, njësë nga kanë dhe lekë, që së nga pagunë punën e papagume. Punën, kanë punën, kanë dhe lekët. Nuk keni paguar? Nuk keni pagu, në kohën e që ishë në burgë. Punën e papagume, shpijet ju kanë nalë shokve. Po sot punon, pa shuku? Gjithë Shqipëmija i mërë shpijet pa lekë, ne në edhe shpijet, ne i mërën lekët. Leta me vlerë, leta pa vlerë, në adhe kërit në lekë. Punoni sot? Ja, jam pension. Sa do të vazhdoni grevën e urisë? Grevën e urisë derisa të vinë me në ataku ata, të ne japin përgjigje, të ne japin pensionin suplementar, në pensionin tamam si sen takon. Edhe punën pension me çan çuda. Se kanë çfarë sfondi është kanë Lediana? Edhe as me vendim të as një vendim, as një vendim diku të bëni ban. Edhe një pyetje nga se vuani, çfarë probleme shëndetësore keni? Ftofjet vjetra, ftofjet vjetra më thënë mua se të ajo. Kena fletur nga një vit e tusin në qimendo.
Në qimen do kena vlet, jena do të ftovur. Unë kam flet në shtrimit për në sanatorium. Kam dy receta ilaçes, njëra bën 60.000 lek, nuk i marr dot. Si do ta përballoni grevën e urisit? Po ma mirë me vdek këtu se sa edhe atje i vdekur jam. Paktën po vi këtu, inshallah po na ngjon zërin kryeministri edhe na jep në rrugëzilje. Ja kuptoj. Mirë Lediana. Kena besim tek qeveritarët e tjerë. Sepse si mbas Zotit Kryeministër, të tjerit han kumbla mbas kurizit ti nuk di gjë, dhe tjerit e gënjejnë, ne kena besim vetëm tek ai. Përsa i përket çështjeve tona. Qart. Të tjerit nuk ne i zgjidhim. Okay. Se del nesër ai han kumbla mbas kurizat i hyn në burg, ne po na takojmë. Shpresoj shumë që të merrni një përgjigje pozitive edhe ta mbyllni grevën tuaj. Ju faleminderit edhe ne s'dona më se të thash jeni të smurjen me ilaçe jam, jam operuar. Me, jam me tumor, të gjithë kshu jena, jam me kuro, jam jena të smur. Po, kjo është sakrifica e fundit, sepse jam 67 vjeç, edhe nuk dihet, e mbush një vit, e mbush 6 muaj, e mbush 3, ato e di ai që më ka krijuar Zoti, vetëm ai mund të më marrë jetën, edhe ato datën s'ma ka caktuar akoma. Kur ti vi, do i... Po, fëmijë kanë, Lediana? Faleminderit kan... me Djosduj që na i qoni zërin për na i pasiruar allët tona. Faleminderit nga ju. Keni fëmi që ju mbështesin, ju ndimojnë? Kam një gocë, e kam të martume, ajo është në punë e vetë, bo, ka familjen e vetë. Unë jam po me bashkëshorten time, edhe ajo pa punë dhe unë pa punë. Nga 13.000 lekë vjetra marim të dy me... Qa do marim ilaqet, paguim qirat, paguim uja, drida. Jemi të mbarum, jemi të vdekur. A, ju mami, keni fëmi? Desim tu. Pa, kam dy djemë. Dy fëmi. A, që më në bajnë e da po. Ju ndimojnë fëmije? Pa, ndimojnë fëmije, më zvarat njëri të fëmije, të du kanë jetin e tyne da. Po, zotrin të tjerë? Ju keni fëmi, zotrin? Unë kam një djallë. Një djallë? Po, 26 vjeqë. Kam baruar shkollën, kam baruar shkollën për informatik, program, punon në programime. Çfarë thot ai për grevën kur dilni ju dhe? Unë kam dy fëmijë. Një djalë dhe një vajzë. Vajzën komunistët. Një dhe çik një çik. Vajzën komunistët kur qes mua dy vjet që unë që qesh në burg politik i jipshin valjum. Dhe sot e kësaj ditje vajzë ime është e smurë. Do të luj me kukla, është 20 vjeqe. Kur ju shohin fëmijët që ju jeni në grevëri, e qëfar ju thonë? Vajzë ime se kupton e fare, se është vajzë, do të luj me kukla. Se e lo komunizmi që i të volumë, se është një vajzë armiku. Edhe të shi, është e smurë sot e kësaj dite, dhe pasoj e komunizmit. Kurse këto palacon, këto komunista që janë të shi në fuqi, që janë akoma pjellë dhe komunisteve, to është dur me e ditë fare. Do më thonë, unë e kam pikë zemën. Pa një që i them Edi Ramës na thrasi se për nëshe vetëm vdek dhe dalë prej këtu. Se me një pension, 160.000, dhe me grunë pa punë, unë jam i vdeku. Oshë kotë që roj. Lediana, faleminderit shumë, falenderoj dhe zotrinë të dhe urojmë që të ketë zgjidhje në fakt të gjithë situata e tyre e vështire grevës së urisë të ishpërndjekurve politik, të cilët kërkojnë të drejtat e tyre, kërkojnë këstet për cilat të shmarrë dhe një vendim me, nga Këshilli i Ministrave. Do të shohim se çfarë do të ndodhë. Ata janë me sa duket vendosur për ta çuar këtë grevë të urisë deri në fund. Megjithatë, ne do të vazhdojmë me programin People. Këto ishin katër historitë të cilat erdhën nga ata të cilët kanë zgjedhur që të bëjnë sot grevën. Po do kemi mundësinë të flasim pak për intervistën. Intervista e cila ka qenë në Jerusalem Post, bëhet fjalë për një intervistë të Baba Mondit, të kryegjyshit të kryegjyshatës botërore Bektashin në Shqipëri. Është momenti që të kalojmë vetëm në pak minuta reklama dhe më pas do kemi mundësinë që të ndalemi në një panel për të diskutuar çfarë ka thënë ai në intervistë dhe si e shohim sot në këtë pikpamje.
Po çfarë ka thënë fakt Baba Mondi për median izraelite? Ai ka thënë unë e njoh Izraelin dhe konsideroj veten vëllat popullit të Izraelit, kam vizituar gjithë Izraelin me miqtë e mi atje. Isha i ftuar në një martesë hebre të një miku Bektashin, janë një komunitet dhe një rrugtim mistik i Islamit që i do njerëzit pa marë parasysh se nga cili vend vinë, çfarë feje përkasin, ngjyrën e lëkurës apo politikën e tyre. Ne i konsiderojmë ata si vëllezër dhe motra. Dy gjëra më kanë lënë përshtypje kur vizitova Izraelin. E para ishte mikpritja, më mirëpritën si vëlla e shok. Së dyti vizitova të gjitha vendet e shenjta, e mora energji pozitive nga këto vende të besimit në to. Nuk po flas për ekstremistët, por për ata që besojnë në Zot dhe jetojnë sipas parimeve të librave të shenjtë. Kemi një lutje që thot, të mallkuar janë ata që veshin uniformën e Zotit për të bërë punën e djallit. Njerëzimi duhet kuptoj se qenia njerëzore nuk mund të gënjejnë dy gjëra, Zotin dhe vetveten. Ju mund të gënjeni njerëzit e tjerë, por nuk mund të gënjeni Zotin dhe veten. Kurani i shenjtë thot se ata që e njohin veten e tyre e kanë njohur Zotin. Në ditët e sotme, shumë nuk e njohin veten, thot Baba Mondi. Disa kombe në botë shpenzojnë shumë para për ushtrinë, por njerëzit duhet të gjejnë mënyra paqësore pa ushtri dhe luftra për të lejuar që çdo kombë të jetë i pavarur. Luftrat dhe vrasjet nuk janë fetare. Ato janë vepra e djallit. Njerëzit që punojnë sipas mënyrës së djallit nuk janë njerëz. Kjo ka qenë në fakt një pjesë e intervistës, por intervista vazhdon akoma. Pyetet se si mbijetuan Bektashit në kohën e komunizmit, ndërkohë pse u shpërngulën Bektashit nga Turqia në Shqipëri rreth 100 vjet më parë, apo pas komunizmit pati luftra në Ballkan, që atëherë se ne shohim se nuk është e lehtë jesh musliman në Europë. Si konsideroni ju, si huaj ose radikal, si e shihni pozicionin e Islamit në Europë sot? Megjithatë, normalisht është ndalur dhe pak tek sigurisht shteti Bektashi. Do kemi mundësi të flasim me ish muftiun e Tiranës, zotin Ylli Gura, mirë se vjen Hoxh. Kemi gjithashtu dhe Jeta me Magani, mirë se vjen Jeta. Kënaqësi në lidhje nga Izraeli. Mirëmbrëma, përshëndetje. Mirëmbrëma, mirëmbrëma e dashur. Si e ke parë Gura, nuk kemi folur në fakt që nga momenti deklaratës së shtetit Bektashi. Së bashku. Në fakt, që në momentit e para, kjo dhe nga vetë institucionet të qëtë, pra kryo gjyshata, ka qene mjegullt. Të pak të për opinionin publik shqiptar. Po sigurisht, sepse nuk pati një lajmërim, apo një oftim zyrtar nga vetë kryo gjyshata, që ka një nismë, ka një inisiativ, ka një pse jo... Pse ka qërë me tike tashme institucionet vetare, se nuk po e kuptojmë. Komuniteti musliman nuk shprehet shumë në fakt për vendimet që del, gjithashtu ai Bektashi duket se nuk po flet. Baba Mondi më shpesh po flet tashme me Jeruzalemin dhe New Yorkun, sësa po flet me shqiptarët. Baba Mondi e ndoshta ka fol... Në këndë vështrimin tuaj dhe si mik. Po, sigurisht, nëse do të... Do të marrë komuniteti musliman Shqipëris, vetë problematika e brendshme dhe ajo përkatësia vetëm e një grupimi cilë nuk ka lidhje me Shqipërin, i bën ata që t'je në kaq hermetik ose kaq pa guxim që të komunikojnë me mediat, për me rastin konkretave që thatë ju, për sqarime domosdoshme për besimtarët, po e marrin pikë pare, por pastaj edhe për qytetarët shqiptarë, sepse ata janë qytetarë të Republikës Shqipërisë dhe një pjesë e pagave të këtyre institucioneve janë edhe nga taksat e shqiptarëve, sikurse e dini përbashkësitë fetare në Shqipëri. Të qendrit të kapra apo peng për rastin konkret, grupimi gjylenist, sa qëndron, nuk qëndron, kjo duhet që të sqarohet apo të sqarojnë ato opinionin, por të qenë kapur peng, sigurisht që nuk e kanë as mundësinë, as aftësinë, dhe as iniciativin që edhe në rastet më konkrete, çështjet më të lehta apo se më dytësore, nuk japin dot shpjegime apo nuk pranojnë ftesat nga mediat për diçka të tillë. Ndërsa për rastin e kryegjyshatës, me sa duket kryegjyshata në fakt për thënë atë pjesën dhe reale, kryegjyshata paska bërë një kërkesë zyrtare këtu e 7 ditë më përpara, në kohën kur Zoti Meta ishte kryetari i kuvendit. Po? Pra, thuaj se ajo që po përflitet sot. Është thënë që në atë kohë, thua? Jo, medjave jo, por vetë kryegjyshata, konfirmimin e kryegjyshit, i është drejtuar kuvendit Republikës Shqipërisë për marrë një statusit të tillë. Biles ka shkuar, nështë të më të e shtjelojmë, ka para përcaktuar edhe çfarë statusi kërkojnë. Ose u duhet më sakt në raport me mirë administrim e idejës fetare si që e ndërtashme kryegjyshata botërore. E kuptaj. Por ajo e mbajtur larg syrit dhe vëmendjes media, sigurisht le dhe me drejtat të që dhe thatë ju, le shumë pikë pytje,
se përse, ndërkohë që është një institucion, si gjithë institucionet e Republikës Shqipërisë dhe me histori jo të pak, por jo për të krijuar një shtet, thua. Sigurisht, por edhe historia afër një shekullore minimalisht okay. Republikës së Shqipërisë. E kuptoj. Jeta, sa johon ka marr krimi një shteti Bektashi në Izrael? E të them të drejtën, ne këtu tashi në Izrael ju dini që më shumë është përqendrimi në luftë dhe unë këtë gjë nuk e kam parë në media të Izraelit. Edhe nuk e kam parë. Po. Megjithatë, prapë sot pas intervistën e Babamondit që e quajtën. Po. Patjetër ndoshta mbas luftës do të marrë një pjesë të rëndësishme në mediat e Izraelit, sepse Shqipëria mund të them për çopse shikoj Shqipërinë. E para punës që unë jam lindur në Shqipëri dhe periudha që jam jetuar në Shqipëri, nuk kemi pasur fest, kemi qenë një shtet ateist, që është shumë e vështirë për botën, edhe ku jetojmë sot ta kuptojnë se ne kemi qenë ateist, nuk kemi pasur asnjë fe. Unë me të ardhur në Izrael kam njohur se çfarë është feja dhe pse duhet feja dhe vërtet të besosh është diçka shumë e mirë. Është diçka shpirtërore që të tem çdo njëri mund të gjej atë vendin e tia ku i përshtatet dhe çfarë i përket. Është zgjedhja e tij. Feja nuk është absolutisht mund të them që është diçka që shpall lufta të varet se si njeriu i mendon dhe i kupton gjërat. Që ka një fe në Shqipëri dhe thotë që pash edhe intervistën, të them të drejtën dhe u kënaqet sepse Shqipëria njihet në Izrael si një shtet musliman. Si një shtet musliman, si një shtet musliman paqësor që mbështet Izraelin, kjo theksohet gjithmonë. Pra por, si një shtet musliman i cili mbështet Izraelin. Çfarë thon ata kur ti i thua që je shqiptare? Ja, kur kemi thënë në fillim që jemi shqiptar, nuk e kanë njohur Shqipërinë fare, nuk e kanë pasur idenë se kush është. Kur thosh Albania më thoshin që isha nga Amerika, kujtonin për qytetin e New Yorkut, edhe më flisin anglisht. Do me thënë, është marrë shumë kohë që të njëhet Shqipëria e para punës si shtet që është në Europë, dhe e dyta, në këto vitet e fundit ka bërë një eron shumë të madhe në Shqipëri, natyrisht, edhe ne që jemi këtu si Shqiptar, gjithë më flasin, sepse Shqipëria ka dhe diçka që e simbolizon si Shqipëri, sepse festat në Shqipëri janë shumë të përbashkëta, si festat muslimane, si krishtere, si që kam dëgjuar në kur vi në Shqipëri, që i gjithë populli feston bashkë, kjo do të thotë që një Shqipëri paqësore, një shtet paqësor, që pa dallim feje për luftrat, si që shpjegoj dhe Babamondi, e dua të them që kjo është një plus shumë i madh për Shqipërinë, natyrisht dhe ne si Shqiptar, kur themi që jemi nga Shqipëria, na jep, do me thëmë, bëjmi shumë krenar. Natyrisht të bëhet një shtet Bektashi, si që e quaj të nërodi, diçka nuk e di se si, të them të drejtën nuk i njohë shumë të gjëra, por natyrisht që ndjehem shumë mirë sepse përsëri kemi një fe paqësore që bota patjetër do ta mbështesi, që bota patjetër duhet ta mbështesi, sepse do të jetë një lëvizje vërtet paqësore, por sa do ndihmoj terrorin, sa do ndihmoj ata njerëz që do të janë lindur për terror, them që do jetë e vështirë. Pse do jetë e vështirë? Për cilët njerëz e ke ti konkretisht? Sepse e kam konkretisht në luftën që ne ndodhemi sot. Sepse unë jetoj në një shtet ku edhe këtu kemi disa lloj muslimanësh, okay? Arab të quaj, sepse ku kam marrë këtu kam ditur që ka pasur vetëm fe muslimane të arabe. Dhe është shpjeguar që këtu ka edhe të krishterë arab, ka dhe një pjesë tjetër që quen Karain, ka një pjesë, i kemi mësuar, do me thoni kam mësuar të gjëra që nuk është vetëm musliman, po është edhe një islam, që të gjithë janë arab, do me thënë në fe janë dajtë në gjashëm, por ama kanë zakonit të ndryshme, ka një loj feje, si që e tu musliman të krishterë që janë më të butë, nuk janë për luftra. Dua të thënë që gjdo njëri bare, edhe në fe, se ku, se po, ka këtu, ka këtu, edhe... Arab të krishterë, apo muslim... Arab të krishterë, më pak. Por ama, ne, unë për vetën time, dija që arabët kanë vetëm një fe musliman. Po dua të them me këtë, si që të dëshok Babamondi, që vërtet për një paqe dhe këtu ka arabë që janë për paqe dhe këtu ka arabë, si shta që janë të krishterë, janë në tjetër vënd,
por ama kjo pjesë e terrorit që ka ndodhur në fenë islamike, domethënë është një tmerr për botën dhe për të gjithë vendet e tjera, jo vetëm për Izraelin. Qartë, për luftën që po ndodh tani në këto momente në Gaza dhe jo vetëm. Pordo? Për e ke fjalën për luftën që po ndodh tashmë në këto momente në Gaza dhe jo vetëm pra. Pra, edhe në zonat rreth Rrotull, se është... Në Gaza që kemi Hamasin që është një grup terrorist, i cili gjithmonë, do me thënë, është një organizat terroriste myslimane, kemi Iranin që është në shtetë islamik, dhe kemi dhe Libanin, një kosisht që është ndarë me shumë loje, me shumë arabë të cilët i përkasin asaj feje që kanë zgjedhur. Por ama mund të themi që kjo lufta që themi gjithmonë që vjen nga feja, unë them që feja është një besim dhe baba mundi e ka shumë mirë që do të kryoj gjithka që t'i është paqe për botën dhe ishala i uroj sukses që të kryoj gjithka me veprën e tia. E kuptaj. Ka patur, jo. Me që është në Izrael, a ka patur indicje pak, në sensin e saj nga... Po, mund t'a pyesë është jetën, po. Zonjeta, a... Po, jam ku. A, ndjes, po. Jo, mendova me që duke jetuar atje, a ka patur, a kuptohet nga mediat që një nismë e tillë është përshëndetur edhe nga institucionet shtetërore. E them këtu në paralele ndoshta edhe me vizitën e presidentit Herzog në Tiranë para afërsisht një muaji, me 12 shtator. Po. Unë e thash më përpara, unë nuk e kam dëgjuar këtë gjë në media, ndoshta e kanë dhënë edhe po këtu është përqendrimi vetëm në luftë. Sigurisht. Edhe shumë pak preken gjërat e tjera, por dua të them që Izraeli është një shtet që jeton me arabët, unë e kam thënë gjithmonë. Edhe kur shkon sot për të blerë në dyqan do kesh arab. Kisha vajzën që isha në spital para 3 ditësh, kisha doktor arab, kisha infermiera arabe, kisha sanitare izraelite, kisha sanitare arabe. Të gjithë ne këtu jetojmë të gjithë të bashku. Nuk ka rëndësi, si që tha dhe babamundi, nuk ka rëndësi për ngjyrë, për fe, për të gjithë në Izrael jetojmë të bashku. Edhe festat e Izraelit, festat të Jewish people, ato janë të karakterizuara në festat e tyre, si bëhet shabati, që nuk është festë, është gjithmonë ruhet, dita e premte të darkë, që është një bashkëtesë familjare. Po me palestinezët kanë bashkëtuar, do të quajë dot një bashkëtesë jeta? Po, do të quajë një bashkëtesë, dhe ne kemi palestinezët, ndoshta edhe këtu brenda, të thash, kemi arab plot, i kemi pranuar në punë në të gjitha gjërat, por ama, është ajo pjesë e popullit, ajo organizatë terroriste e cila po shkatron atë pjesë të palestinezëve. Është ajo organizatë terroriste që dhe sot, ku kam parë në televizor, të dhëmë shpirti se si Izraeli fut ato ndimat humanitare dhe Hamasi i tregoj njerëzit, flasin njerëzit nga Gaza, thot, po na vrasin, po na dërmojnë, po na gjuajnë me shpulla, po na gjuajnë me shkopinj, çfarë po na bën Hamasi. Atëra ajo është një organizatë e cila nuk përfaqëson për mua që të them që është myslimane, është një organizatë terroriste që ka një bazë patjetër nga myslimanizmi, avall populli palestinez, jam e sigurt që dhe ata nuk e duan, por nuk kanë çfarë të bëjnë. E kuptoj, janë në kushte të tjera. Mirë, se u ndalëm vetëm aty, po mos për të mos dalë nga tema. Do t'i japësh një përgjigje jetës, se jeta bëri analizë, tha që atje ka një bashkëtesë edhe me arabët, por jemi në kushte që ka një forcë terroriste në këndvështrimin e saj. Po, pa tjetër, brenda këti viti, sigurisht, ngjarjet atje duke qenë edhe më afër i prekni apo i shini, apo dhe paraqitja që bëhet nga mediat, sigurisht që është diçka më e prekshme atje për raport me ne. Po gjithsesi pjesa e Hamasit apo edhe përse një organizmi tjetër në këndvështrimin tënd, Hoxh, përse interes, domethënë, përse ka marrë kaq shumë jehon që ka marrë dhe vëmendjen e medias izraelite kjo deklaratë e Babamondit? Po pikë së pari deklarimi i kryeministit Rama, jo diku gjithë. Se unë kuptoj New York Times. Një media e ndërkomtare, kryo një shtetiri, një media shumë e madhe, e cila ka më shumë zëra. Por përse një, në këtë situatë lufte, pra në këtë situatë tensioni, i Jeruzalem Post i dedikon. Po, por edhe shumë pak ditë për para fillimit sesionit 79 Organizatës Kombe Bashkure. Pra në pikpamit sensacionit është më
më madhja, më mira dhe më goditura e mundshme që mund bëhet për një lajm. Pra, po për te New York Timesit dhe për te takimit vjetor, sigurisht, pra imagjinoni aty në një moment 193 shtete, pjesëmarrëse. Ka kaloi lajmi dy javori. Patjetër, patjetër. Por kjo duhet si mesa duket si startim ose si pikë nisje, kaq fuqishëm ose kaq lart në sensin po them për opinionin ndërkombëtar. Ndërsa pjesa pastaj sigurisht edhe në këtë val kaq të nxehtë për plasje, lufte, vrasje dhe një nga vatrat më të zeta, pra vulkani i globit prej shumë kosh, ka qenë dhe vazhdojnë tjetë lindja e mesme, dhe pikërisht aty ku sot është konflikti Izraelito-Palestin, përmes Hamasit, apo dhe në bregun për në morë, në fakt, apo tashmi i te i kaluar, apo i shtrirë dhe në Liban, apo dhe deri në Siri, kufit e Siris, pra luft, apo them, vrasjet dhe paniku i saj. E me sa duket, lançimi apo deklarimi i Ramës, sigurisht që duke bërë një raport pa në një rajon kaq të nxehtë, tensionuar prej dekadash e dekadash, Shqipëria kaq e vogël, qoftë gjeografikisht, qoftë numerikisht, por me një të shkuar për të qenë krenar në aspektin e bashkëtesës mes besimtarë apo mes feve të mëdha, sigurisht që ka dashur t'i tregoj që, shiko, është e mundshme që edhe Shqipëria, duke shkuar në rastin specifik për besimtarët beklashan, duke shkuar drejt ngritjes apo krijimit të një urdhri me status të veçantë, urdhri bektashian me ndikim botror, sigurisht që mesazhi është goxha i gjerë dhe i goditur. Edhe ky ishte momenti, thua, dhe beson që do të pranohet nga kushdo. Po si duke gjasat për urdhër, po. Ndërsa terminologjia apo ajo nënvizhimi mbi shtet është diçka tjetër, shteti Bektashian. Gura, faleminderit shumë që ishe në bisedë, faleminderit shumë Jeta. Urojmë që të jetë mirë gjithë situata, ti e besoj ti je në zonë të mbrojtur me familjen tënde. Fatkeqësisht jemi, domethënë kur je në rrugë, tash në këtë moment e ka pasur në Tel Aviv, në të gjithë qendrën ku fëmijët u kthyen, nipërit e mi u kthyen nga kopshi dhe ka pasur dy rënje, po shoqëroj Zotin që na ka ndihmuar Zoti. Ka rënë në tokë të hapur, por është një tmerr i vërtet të thuash kur ka gjuajtje nga Libani dhe ka raketa. Mirë, po të themi, t'i lutemi Zotit që ta shpëtoj. Mirë, faleminderit shumë. Faleminderit shumë Jeta që ishe gjithashtu në lidhje. Pas pak do të ndalemi tek një lëvizje, një flamur i cili del nga xhepi i Vučić, e nxjerr vet në fakt, një flamur i Serbisë dhe i Rusisë. A ishte ky një provokim e ndodhur në stadium apo jo? Pas pak.
Mirë, e çojmë pak videon e cila është duke u bërë virale në këto momente, pra, në këto orë ka patur një viralitet të lartë, shihet presidenti Aleksandar Vučić, i cili po bën xhiron e rrjetit me një video nga ndeshja e Serbisë me Zvicrën në kuadër të Ligës së Kombeve, i shoqëruar nga presidenti i Republikës Srpska, Milorad Dodik. Vučić në fakt duke se shfaqet, duke nxjerr nga xhepi flamujt e bashkuar të Serbisë dhe Rusisë një gest ky i cili është interpretuar si antiperëndimor dhe provokues. Flasim në këtë situatën e madhe të Bashkimit Evropian, tentativa të mëdha Ballkanit perëndimor, këtyre bisedave të cilat duket si se duan që të afrojnë Serbinë më shumë drejt Bashkimit Evropian, por sa pozitive duken këto gjeste. Do ta diskutojmë me të ftuarit. Ervin Baku, gazetari, është në studio, mirë se vje. Radio Tirana. Radio Tirana. Kemi gjithashtu edhe Pleurat Saliun, gazetar, e kemi në lidhje Skype. Mirë se vjen. Gazeta Dëmër, mirë se vje. Mirë. Do t'i them pa tjetër me shumë knejsi që t'i shkruajnë gjithmonë, nuk e kuptoj pse nuk i shkruajnë mediat këta kolegët e mi. Me sa duket e kam problem shumë të madh. Duan rrogat dy fishta. Baku, si e ke parë këtë gestin e Vučić në ndeshjen? Dëgjoj, pati Serbia me Zvicrën. Unë pash me shumë ti duhet kishe ardhur me uniformën sot se guxove atëherë. E pash me shumë kërshëri ndeshjen Serbisë-Zvicrës, jam tifoz personal i Granit Xhakës, që prej që kur kam qenë me Sul Demolarin para 90-s, pastaj me Lori Can, jam tifos personali dhe që i shkëm Graniti. Dëgjo, edhe gjatë gjithë ndeshjes, këto pa lidhje fare, vazhdojnë, i kanë ngrelë ora serbëve ke viti zero, ubi shqiptaru, Kosovar, Serbi, donë, nuk e di që ndjenjë aty. Se këto thiri edhe në, me Zvicrën? Po i kanë ngel... Për shkak të futbolist dhe... Po i kanë ngel ora... Që janë në kontarën e Zvicrës. I kanë ngel ora, jemi viti 2025, e kupton. Dhe ajo që bëri... Po, se ecim dhe me 3 muaj para. Ajo që bëri Granit Xhaka pas ndeshjes, i la me gojë hapur, ata i shokoj, kështu u komentua dhe nga mediat. Cili gest për gjithë ata që i kanë shpëtuar? Shkoj dhe takoj dhe përqafoj trajnerin e Serbisë, Dragan Stojković, shkoj dhe takoj, uroj përfitoren gjithë lojtarët serbë, që nga portieri e tjerë e tjerë. Pra tregoj një gest, tregoj një gest shumë të madhë qytetaria. Ju vazhdoni shani, Kosova luftën e ka fitu, Shqipria luftën e ka fitu, ndërsa ju vazhdoni të shlironi, se ndoshtë ato fitoren aty e ndjenë dhe ky, pa lidhje fare qitë një flamur të Rusis me Serbin, që mua nuk më qëtë... Po pse, pse në këto momente? Po për mua nuk përbën lajmë kjo, se ajo djetë botërisht që... Mire mbyllim gjasht. Jo. Po se do shkojmë që do shkojmë dhe shovim dhe deshjën e komtarës. Po pse nuk e diti që Rusia dhe Serbia një, nuk e diti që Turqia dhe Serbia janë një, që Turqia dhe Rusia janë një, dhe ne pritëm... Po thonë edhe Turqia dhe Shqipria janë një. Po atërë qërë, po qëfar do bëjmë? Që që kjo pa lidhje farë që të një flamur aty... Po mire, dal nga presidenti... Po që të nënë, këtë më pa lidhje. Në kuptaj. Si që duke kam një ndjenjë adrenaline të lartë, kur shajnë shqiptarë, kur të regojnë misin me Rusin, puna e tyre, realisht. Në kuptaj. Nuk është se shë në i qëllim, do me thëmë, përvec e provokimin nuk shë në i qëllim tjetër, tjerë zakonshu aty. Pleurat. Pa i qëllim, për pëse ke aty nga gjepi do i nxjerë i qëllimet. Po hëtra, pëse ka majnë gjep? Pa to... Pëse ka mbajtë në gjep? Pa to qëllimet... Pëse futet presidenti me flamurin? Po digjo, a i ka... Apo ja kanë futur rrugës? Digjo, a i ka një presion të brendshëm aty e tjerë, se unë e di që do vi dita, nuk e di kur, po do vi dita që Serbia do t'i kërkoj falje Kosovës për krimet çnjerëzore që ka bërë. Kjo ditë do të vi, ashtu si që bëri Gjermania me Francën e tjerë tjerë. Unë e di që Serbia nuk është Gjermani, por kjo ditë do të vi. Këto vazhdojnë, kjo ka presion e përta. As nuk na duhet, thot Pleurati. A Pleurati, t'i gjoha mirë, se as nuk na duhet. As nuk na duhet e kërkim falje për derisa në kryet Serbis është enda i nacionalizmi i egër fashist dhe i cili vazhdimisht bëhet për kunder që Kosova asë një nuk bënë provokime, mu po më vjenë shumë që di prej kolegët sa me
elekuencë trajtonë dhe thotë nuk është asgjë duke ditur se kush është në krye të shtetit sërb dhe kush ka qenë vërtet Vučić. Si nuk është asgjë, nuk e kuptoj çka ka bërë. Jo, në aspektin që për ata nuk është, pra pleurati thotë që nuk e kupton shumë mirë, po e kupton. Po nuk është kjo, nuk e kuptoj. Jo, ndjes, vetëm ndoshta për shkak të audios nga regjia. Se do të kish kuptoni, do ju plasi debati për një gjë që çfarë kishte. Në fakt kishte ne. Kishte ne gjë tre aty. Kishte ne gjë tre. Diskutoje me pleuratin, ç'u thesh mua? Kishte ne gjë tre aty ke flamurit që ai nxori flamurin. A diet misia serbisë me Rusin. A studi, studu ka ai ai asgjë studu. A din sa ka investu me Gjermanin, me Francë, me gjitha shtetet perëndimore në Serbi dhe ti s'duket asgjë një Serbi ta bëj flamurin me Rus bashk duke ditë që Rusia është duke shkaktuar një luftë fashiste ndaj Ukrainës, nuk duket asgjë re. Nuk duket e re që po, është edhe për politikën ndërkombëtare në pleuratit thotë. Po, kurtieri i politikës ndërkombëtare. Po, po Erdoganit, çfarë ti themi tash që ishte këtu dhe shkoi në Serbi po dhe darkoi? Ë? Po e njëjtë ato pyetë kryeminist. Po çfarë ti themi Erdoganit? Tash i ta bëjmë armik dhe Erdoganin. O zotri ta bëjmë. O zotri ta bëjmë. Një minutë pra të flasim më radh, njëri unë njëri ti. Të flasim me jo se mirë është të jemi në dy konversime. Po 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 dëgjoj. Po pak me vonesë. Po pra po. Dëgjoj. Tash Erdoganin thoj ta shpallim armikën që shkoi darkoi me Vučić. Është mik i yti apo Erdoganin? Është mik i yti. Si? Është mik i yti thot. Erdoani, po. Jo, miku imi s'është. Po i shqiptarëve. A i shqiptarëve, okay. I shqiptarëve. Ti thënë është miku jot. I Tiranës. I Tiranës. Po prani gjakën ta pushtatojmë tash që shkoi takoi lojtarët e Serbisë. Ta pushkatojmë granitin. Po. E çka ka bën ai granitin? A dhe më ndeshën në Shqipëri? Urdhë? Ti çfarë krasin e bën? Çka ka bën ai granitin me ndeshën? Çfarë ka bër vllai? Po e di më o zotri e di. Tash ti atë që bëri granitit shtunën, çfarë ti bën tani? Granitit. Po çfarë gjesti ke? Ke gjest për shpejtë. E gjykon atë pleurat, ë? E gjykon edhe e gjykon dhe takimin e granitit me trajnerin serb? Jo, sepse ai luan për një kombëtare të Zvicrës. Zvicra di është shtet me sa si Republika çka janë ato të Zvicrës, është ke diçka tjetër. Mund ta gjykojmë vendeshën kur ka luajt vllai granitit për Shqipërinë. Çfarë situatë ka qenë? Keni ti çfarë dënime ka pas granitë edhe gjakët të tjerë kërë ka bërë? Ajo që ndodhi në Beograd, sot është 10 vjetë nga ajo që ndodhi në Beograd dhe ne mundëm Serbi, e mundëm fush, i morëm 3 pikë, ne kemi fitu luftën, ne jemi fitimtarët e luftës. E kupton? Cëllit luftë, a kam bosht në disë Shqipërisë? Si? A kam bosht? Atë kam boshtur, thotë. Kë kam boshtur? Kë kanë poshtë? Në Shqipëria, kanë poshtë. Jo, mësë kanë poshtë asgjë. Nuk kanë poshtë asgjë. Ti ke marrë rezultat zyrtar, ti ke humbur Shqipërinë në dy, çaj të dhanë. Kemi fitu ne, kemi fitu tre pikët, me ato tre pikë kemi shku në Europian. Po, e në Shqipëria ke humbur të Tiranës. Edhe? A ke humbur? Ne që futbolli është. Po ti çfarë? Njëri do fitojë, njëri do barazoj tjetri. Pra e shem më të thjesht, më të thjesht çfarë? E shem më të thjesht asnjë gjë që ka ta bër. Thot për te çdo gjë, thot edhe do humbësh edhe do fitosh, ndeshje është. Po, ne të fol këtu për Vučićin që ka e ka nxjerr flamurin. Dakor, pra. Mirë, pra se që mos dalim edhe ne nga tema. Po mirë, më puna atim, pse filmet e tij janë bukura, janë megalomane për çështje bashkimit evropian. Ne jemi të votë çka që Serbia. Po pse ka marr kaq vëmendje kënd vështrimin tën Pleurat? Pleurat, pse ka marr kaq vëmendje Vučić me? Pse mendon ti që ka marr kaq shumë vëmendje Vučić me ngritjen e flamurit serbe dhe rus? Sepse është është veprim nacionalist, fashist i presidentit Vučić që përdor presë ka ardhur në krye të shtetit serb. E kuptoni? Ky njeri, ky është armiku më i madh i Evropës, mu një çudi e madhe me Bashkimin Evropian, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se si e marrin me qetësi këtë gjë. Para mendonë sikur ta bënte Shqipëria Edi Rama ose kryeministri. Si çfarë do? Nuk do ta dëgjojmë as Amerikën tani. Do i dalim kundër Amerikës. Le të merr pra Amerika me Vučić.
Janë më të qutë se ne, Amerikanët. Se po mos ishin Amerikanët, nuk ishte qliru Kosova. Po, ku ishte qliru? Po mos ishin Amerikanët? Po të kuptoj se distojnë, nuk po të kuptoj, po të kuptoj në fjallë. Qështë po të dhe njerë? Kosova u qlirua, Kosova u qlirua... Po mos të kishin qënë Amerikanët, Kosova nuk do t'ishte këtu ku ishte sot, në lirinë e... Po të tëmë, mund vjen që di se sa letë e marrin... Sa letë e marrin, po mirë mos pse e marrin Amerikanët letë hapjen e flamurit? Po e din Amerikanët, do bëjmë në politikën Amerikanëve të ashtë... Po pse e zjedh në stadion ta bëjë Vučić këtën këndërshtrim? Po puna vetë, po kujti duan... Po mirë më pse e zjedh... Po mirë pra pse në këndërshtrimin tënë, pse në stadion... Po është idiot më shkafsh, do marrë... E kuptoj, e pra... Êshtë fascist, është nacionalist, po është puna e ti, do në ti vazhdo në meresh me të. Po, përfundoj e pleura. Mirë pra, i alë, shiko, a i thot që... A në këtir, inderuar, a në këtir, bisetojnë për to që kanë dojnë. Pa tjetër pra pleura. Po, po të thonim, po e kanë dojnë, e ka, digjo, pleurat, pleurat, e ka nga Meraku Baku, se duhet shojë, shojë ndeshje. Jo, është hapur ndeshja kjo regjia. Po jo, kam gjithë tonë, tash. E kene të djathë, atje, i dhe nga një sy, se qërë po ndonë. Po tash ti, zotria thot, me shumë respekt, zotë. Si është bërë me Shqiprin, thot. Kush? Pleurat. Po nemi më ne. I e bërë me Shqiprin, thot? Urdo? I e bërë me Shqiprin, thot, ali? Po unë e du Shqiprin më shumë se ty, zotri. Po e di, po, o zotri, po ti nuk mje fare mu. O zotri, ti nuk mje fare mu se qëfar bëjun për atë dheun tim dhe qëfar kam bërun për Kosovën. Dhe qëfar kam bërë me flamurin shqiptar, me flamurin shqiptar, mu me shkijeve e kam rajtu në flamurin shqiptar, edhe s'ma ka lujt njëri. Po ti nuk mjef mu, t'lutem, kaq. Kaq, kaq, ti nuk mjef mu dhe mos i gjykon njerëzit që nuk mjef, kaq. Për që të ashtë i mërë? Po mirë, unë do t'i them pleuratit mos të nga të smojës. Do dhe zotria thot të ashtë i që ne duhet të diktojmë Amerikën se qëfar politike me bo Amerika. Se si të marri, si të marri Amerika Vučićin, të marri seriozisht apo jo? Pleurat, pse e nga të smojnë Bakun të kjo pjesë që nuk e do, do me thënë, ti e do më shumë Shqiprin se saj? Unë e dyshoj që do atë shumë sa që po e mërë tjeshtë. E ka ngri një president, dhe ka bo një kësa. Unë mërë me dyshimet e njërës dhe mërë zotri, se kam gjona tjera për të bo. Me umorë me dyshimet e shdo njëri unë. Qëfar gjera? Qëfar gjera? Punët t'i shërbej familjes time, t'i shërbej punës time, t'i shërbej atë dhe u tim. Kjo është patriotizmi. Nuk është patriotizmi me shë Amerikën që si tregon vendi Vučićit se është fascist dhe nëzori një flamur. Që është nga Serbia në Balkan, është duke bo vegel e Rusis, është duke mashtru Evropën, është duke pretendu t'i hisive Amerikës. Edhe ne po rrim heshtje, Shqipëria me kryeministrin e Tiranës rrim heshtje. Ju e merrni shumë pjesë. Po çfarë do bëni? Është që nuk guxon të ndodh. Çfarë do bëjnë to? Çfarë do bëjnë? Çfarë propozon ky? Duhet reagimi ashpër, reagimi ashpër, duhet që njëherë përgjithmonë. Cili është reagimi ashpër? Dy ka një ulje, në dy në dy karriga nuk mundesh. Po. Me ata o je me Evropë. Po. Kash, këtu përfundat, e jo të e mor një letë, një flamurë më bashkë dhe... Po sugjeroje, pëse nuk janë sugjeroje në Europës ti? Këtu duke nga datu sërbin një akuar. Pleurat, ti refuzon, një pyetje kam, ti refuzon të shosh gjdo ndeshjet të Serbis në kampionate? Gjithmonë. Gjithmonë. Gjithmonë e refuzoj me shiku deri sa Serbia nuk e heq nacionalizmin fashist në krye. Me presidentin që ka dhe partit cilat jënë nacionaliste refuzoj dhe refuzoj t'jem duhet kjo vendim okej, që ta pyes dhe Bakun me që jemi këtu mendojnë që duhet që ndroj një vendimi qëfar du ti foli për reagim të ashpër qëfar, pëse nuk ja sugjeron Europës kry dhe Amerikës ja preja dhe sugjeron shumë a në përmjet studio suj, okej publikisht ja sugjeron okej, dakord, shumë mirë, më vjen mirë publikisht atë më vjen mirë po refuzimi që i bëhet për shumë një sporti për shkak sporti është sport mërë zotri sporti është sport për mu kaq më falja ta bëj një pytje sporti është sport ku ka njës lufta kratësi sërbi ku ka njës lufta kratësi sërbi nga kush a din po, e di, po e ku
Nga kush? Ke ndeshja... Nga kush ka fillu? Po, edhe? E po të njëjtë në buqiqe tani. Si apo e bën të njëjtë në buqiqe, thotë? Qfar po bën të njëjtë? Apo provokon? Apo... Edhe qfar duhet bëjmë ne? Dhe nuk duhet ta shohë dar. Po mirë, Baku s'munde të refuzoj të shikoj ndeshjet e Serbisë. Unë jam gazetar sporti, mor zotrin, do shikoj çdo ndeshje të çdo ekipi në botë. Po shikoj, more, po ti mos fol me qetësi, me dhonë kanë gjithë flamur gjithë në mirë në rregull. Edhe çfarë? Po kush tha që mund duret? Kush më tha, kush tha ty që mund duret në rregull? Po a them fillim ti, a ka? Por zotri, a dëgjoj, ti thënë që nuk ka lajm. Po s'ka lajmë, pra, po, lajmë, për faktin po shive, që nga a i ngre flamurin po digjo, e djerë nga gjepje digjo, nga nuk ka lajmë, ty thot që ti thej që është në regu. Po përse, dakord, po përse në një ndeshje pikërish me Zvicrën, është Serbi Zvicrën në një ndeshje të tjo ngrije flamurin. Ora atoja nacionalist, fashist, atyre i ka ngell viti dzero, ato këtu janë. Edhe Vučić thua këtë rrës? Vučić, po pa tjetër, po psi. Oke. Po pse urdo? Duhet të merret një mas në këndvështrimin tënd për këtë gjë? Po çfarë mas të merret? Nga po të nga kush? Mas, flas edhe nga institucionet të cilat drejtojnë gjithë skemën e futbollit. Ja. Nuk sepse ka. nuk e nxorri aty në fush. E kuptoj. Për shembull, po të ishte një flamur aty në fush mes ky flamuri që kishte Vučić, po t'ishte i madh aty në fush, UEFA si organizatore ndeshjes duhet ta hiqte para ndeshjes. Siç duhet ta hiqte në Çeki atë flamurin që i vun X. Kemi parë ne për shkakun skena të tilla nga figura të tjera të rëndësishme të politikës në ndeshje të mëparshme. Jo. Mban mend për shkakun ndonjë ti e ndjek gjithkohë. Jo, s'mbaj mend. Nuk mban. Por këto janë idiot, gomer, nacionalist, fashist. Këtyre i kanë ngel ora viti 0. Ne po shkojmë viti 2025. E kuptoj pra, ti thua që është i vetmi rast që ne shohim që jeni. Po këto dëgjoj, këto e di ku e kanë këto. Se këto e kanë humb luftën. Dhe këto janë humbës të këqij. Ne kemi fitu luftën, shqiptarët e kanë fitu luftën. Ti thua që e mban të karikuar. Dhe ato tash atfarojnë, thonë, dhe ne merremi me këto. Deri tash dhe luftë, po mos ishte Amerika, shqiptarët nuk do ta fitonin luftën në Kosovë. Tash po thua e kanë fitu shqiptarët. Po të ta thash unë pra, po të thash unë. Këto thash. A kanë fitu, a se kanë fitu luftën? E kanë fitu. Po atë parëzit e shëbëve e ka fitu. Dhe edhe... Si? Pati një shkëputje pleurat dhe nuk të digjua. Po një shumë rënë dyër. Jo, ka dyër për i përsërit i fjallë. Veç pak i ndërëm. Granit Xhaka është dënuar vetëm kështu pëse e ka bënë fush. Po. A e kupton? Është lidhje kontinuitet në mes. Ase ndeshët që ndodhin që ki. Ndeshe dje aty, ndeshe në Kosovë që ishte, që fitoj Kosova, 0-2. Kjo është një lidhje nacionaliste që Federata e Futbolit botërore dhe Evropian duhet të tenoj këtë në reagim sepse neve të Kosovës, ose të Qamëris, ose të Iliridës, ose të Malcis, atje të Mualizi, vetëm se përmendim Shqiprinë, ose Flamurin, ku që dhe, neve në dënojnë. A e kupton? A i po i bën dy flamuj bashk, një të shtetit që ka njësë në luft në Ukrajin, tjetëri që ka gjithë Balkanin, e ka kohë, ka qenë minister i Slobodan Miloševićit, ka sabit Balkanit. Kjo është të edhe, këtu duhet diskutuar. Po pra, po qërë? Po këtë që? Mirë pra, po Ervini thot qërë mund? Jurimi gazetari shpullit. Po? Se nuk qëni pytje në federatën e futbolit botëror. Te UEFA, thot, përse nuk shkruan ti te UEFA, ti thuash? Po ku e diti që se kam qumë, zotri? Jeme shumë vone se kam qumë prej kosh. Ha? Cila përgjigja? Na, cila ka qenë përgjigja dhe kur ja këtë dërguar? O zotri, ta qitë ludem, ta qitë. E kupton, unë nuk mund t'japë s'ta martu për t'ju dhe në logarit. O ndërruar, na jemi dy gazetar, na jemi dy gazetar. Ledzoje reagimin tim për flamujt në Çeki. Ledzoje futu në Facebook e ke. Jo, a mendojnë që mund të gazetar? Ledzoje reagimin tim, për shdo gjë, për shdo, për zotri. Baku, mendojnë që ka njerë, mendojnë që ka gazetar që mund t'i kënë shkëruar për shumë UEFA-s për këtë gest të Vučić?
Mund t'i kenë shkruar, pra mund t'i kenë shkruar nëse do të merret një masë apo jo, se tani kjo po merr një enod viralitet. Edhe një herë, ti nuk i bën dot thuash sepse ai nuk është, dëgjoj. Pra ti thua ka qëndruar shumë korrekt tek via e kuqe. Ore ti tash ti shkon, ti shkon ke Isa Daja, ke miku i nderuar që bën flamurit e gjithë botës, pa. Dhe ti bën një flamur të Shqipërisë me Nigerin. Mhm, e kuptoj. Të dy flamurit të rregull, pra nuk i modifikon flamurit, sepse ti e ke mik shumë. Dhe ai të bën një bashkim, thua. Dhe ai bën, dhe ky ka bërë një bashkim për diçka që gjithë bota e di që këto janë vasal të Rusisë. E qartë. Pra, e kupton? Ai nuk ka bërë ndonjë modifikim apo. E kupton? Ai ka bërë, ai ka shpallur, mirë po aty ai ka dal nga konteksti, po ti nuk e juridikisht nuk e atakon dot. Nuk e atakon dot, pra ai ka qëndruar juridikisht u aty është korrekt, pavarësisht se provokon. Po, më po. A është e përjashtuar nga kampionati evropian dhe botëror që ka nisur luftën në Ukrainë? A është i përjashtuar? Jo. Si jo, ta po, në vjes Rusia. Po, po pra po, po. Rusia. Edhe? Është ndaluar. Ako me organizu, ako me kalu, ako me organizu Shqipëria dhe Serbia kampionate në vërtërin? Po. E si është e mundër po të provokon gjithë Evropën, Shqipëria organizon kampionate, ne keni nën president... Ti mendoj që duhet ndaluar dhe Serbia të një pleurat? Po duhet ndaluar ose duhet për... Pra duhet ndaluar dhe skuadra serbe që të marrë pjesë. Ku? Në kampionat. Thot. Apo është shumë drastike kjo kërkesa, është jashtë logjika. Kë po pushton Serbia? Kë po pushton? Kë po pushton Serbia? Rusia është ndaluar se ka pushtuar Ukrainën. Po, Serbia kë po pushton? Baku, ka një... Baku ka një pyetje, pleurat. Ka indicje. Ka indicje, a e diti që para dy dite Serbia i ka diskutuar të kufiri, edhe që e nështë ti me jemi duke i ruaj të normalit, mos t'i prej askush. Këto e në vazhdimësi të shtetit që dhem të nacionalist fashist. Nuk po e dhemo në pse du, se unë e kam qytetarë sërë që e të në Kosovë, janë gazetarë punojnë. Unë e kam halin që Serbia është duke u bërë vazal dhe vegele Rusis dhe donë përsëri të ngritë tensione dhe ngrit lufta dhe të ndez lufta. Nuk do t'ja arri kur. Nuk do t'ja arri kur ti bëj keq Kosovës dhe Shqipërisë. Kur? Le të bëjnë çfarë dun. Çfarë dun le bëjnë? Po. Sa kemi Dajsami ne? Po pse mos ta shmit Dajsami? Se di që është Dajsami? Kush është Dajsami? Amerika? Dajsami. Sa kemi Dajsami ne bac, mos ta një fare, se Serbia me nërteje. Ja. Jo, okej. Jo. Si jo? Sa kemi Amerikën ne? Jemi qek, të sigurt. Amerikën? Po e shini që apo bënë Amerika, po e shini shumë mirë. Ah, mirë, tash i ti, unë sy aty për si, për ti, hynë, unë sy. Ja, të pse... Unë porinë e sportit ti vazhdo. Unë të kritikosh, mos kritiko, mos kritikosh, Shqiponjën që të mbronë, o pleurat, ani, mos... Mos të kalu ka i drast... Edhe njerës dëgjova... Mos... Dëgjova se... E kam fjallën, mos qëllo me gurë Shqiponjën që të mbronë, tani, duhet... Duhet të ashojsh... Fjori me metaforë, do ti tash. Ti, jo, ti i thur Shqiponjës t'i gjomë, ose takoti këtë, ose... A jo, po të mbronë! Mirë... A më ndërsh, ne jemi artur me bisedu për një gjest, edhe unë përdo... Po politika, pleurat, shiko, politika ndërkomtare, po politika... Dakord, po politika ndërkomtare nuk është ka që letë, se t'kise qënë ka që letë, do ishë nëzidhë gjitha luftra, si ka... Po si ka... Pleurat... Inderuar pleurat... Ka një emër fantastik... Inderuar pleurat... Jo, pleurat, rria ty, mosik, mosik aty, atyri... Inderuar pleurat... Jo, pleurat, rria ty... Inderuar pleurat, do të them diçka, ma digjo, do të them diçka... Po e ma shumë kërgjejës të për dëgjejës... Jo, do da digjosh, do da digjosh... Inderuar pleurat... Po ne të kemi mik, po, për qa mërzitesh... Inderuar pleurat, unë mendoj që ne, sa të kemi Amerikën, jemi të sigurt... Por të tjerat nuk ndërhy, por rike sportit, ti vazhdoge politika... Kaq, faleminderit. Po jo, mos a lërtë pol. Edhe unë kam qenë sport, bre. Po sport të kanë ndonë, nuk e kanë ndonë politikë, sport të kanë ndonë. Se me ndonë politikë, ne e dimi, ne tregojmë venin.
siç e kemi tregu vendin atë. A ka gazetar? Dgjoj, Pleurat, a mendon që ka gazetar të sportit në Kosovë që mund t'i kenë shkruajt institucioneve, për shkak UEFA-s, për pikërisht për këtë, për të marrë një masa, për të bërë një, për të vendosur një gjoba. Se dakord, nuk e ka bër Baku, nëse se ka bër. Po dikush tjetër e ka bër thot Baku. Ka dërguar. Okej, ka dërguar letër. Jo, kam dërguar, kam dërguar një ka gazetar Kosova Sporti shumë të mirë, shumë tepër ka gazetar të mirë. Edhe unë kam pas një respekt, ka gjithë shumë edhe për gazetarët e sportit, por e keni duken e krye, është zëvendës president, edhe nuk qohen me reagu në situata më të rënda. A, e kaga që kemi duken. Për shqiptarë, reagimi ka qenë për shqiptarë. Që kanë reaguar Kosova, kanë reaguar Nejlirit, kanë reaguar në Maldzi, gjitha kanë reaguar. Shqipria dhe kolega gazetari sportit dhe pjohet kanë vjeri. Palmite ka fungjat dhe do kry. Po a ishtë provokim, gjithë kajmë të provoku. Evropa, a ke Shulc në Serbi për atë mineralin që e bën marveshën. A ke Makroni për asociacionin. Pse nuk i bojnë presion të rysnë të ajek fashizmin në kërëtë asaj, kure din kush është vëqinqi. A dini që ka morë pjesë në propaganda, ka morë pjesë kur masakrat më të mdojnë në bënë Kosovë, kjo ka qenë ministrë. Edhe prapë kjo bënë provokime. Edhe asë kush le të lojmë, le të vazhdojmë vëqinqi, le të kërstënone, le të bënë provokime, edhe ne nani fjallë me vullë. Po shkojnë drejt në verirë me pikafe, o, qonë me përje me gjithë, mos se hap një urin, mos bëni ato, mos bëni ato. Pra, kjo bën provokime, asë gjë. Pra Pleurat, ti thua që nuk duhet ashojmë kaq but, edhe jo, duhet këtë reagim të fort. Jo. Po mirë, do shojmë se çfarë do ndodhe edhe në ditën vazhdimës, edhe komentet nuk është se kanë qenë fort pozitive, edhe tek postimi që është shpërndar, duhet ta themi këtë gjë. Nuk është se kanë qenë fort pozitive. Nota tegra ka padur. Po nuk, jo, nuk po flas për institucionet zyrtare, po flas nga njerëzit. T'ju falenderoj që ishit në bisedë. Nuk e di, dua të ndihmoj regjia sa minuta ka që ka kaluar ndeshja edhe sa jemi në këto momente. Luan Kombëtarja me në Gjorgji. Me sa jemi regjia? 0-0, 0-0, 17 minuta. Për respekt Euronews-it kam marrë. Për respekt jutam, falenderoj shumë. Në si televizion tjetër, Skabova ki tash 24 vjetë që unë mos shikoj... E shkëputa pra, se kam qenë presion që duhet ta mbyllja më herët vetëm prej tet. Falenderoj shumë. Po, Pleurat. Unë i uroj Shqipërisë fitore të sëqme edhe të nga bëjt krenar gjithmonë, sepse po në ndodhë një gjithë shumë e mirë. Po në ndodhë një kur Kosova, po unë po fiton Shqipëria, kur Shqipëria, po unë po fiton Kosova, kështë që nëna së të fitoj edhe në rast edhe i uroj edhe... Po ku ju mbë, ku ju prishin... Falenderit, Pleurat, falenderit! Pleurat, falenderit shumë, Baku, gjithashtu që ishe në studio. Rof Shqipëria, rof Kosova! Digjo, 0-0 është ndeshja në këto momente, do të shohim se si do të shkojë rezultati, ki është e bugur. Do të shohim se si do të shkojë rezultati, Shqipëria me Gjorgjin, jemi në Gjorgjin. Pas do ta shikonin ndeshjen bashkë ditën. Po, të presim Tiranë, me pa ndeshjen bashkë. Pas pak, ne do vazhdojmë që të qëndrojmë të aktualitetin në Shqipëri. Ka tifoz, ka ata që e duan sportin, po ka dhe nga ata pensionistë të cilët e kanë vështirë ta përballojnë muajin deri në fund. Pas pak do bëjmë llogarinë e tyre, shkëputja.
Njërë është momenti që të ndalimi pak tek pensionet, shumë e rëndësishme kjo, si një vend ku politika duhet jenë sociale për shkak edhe qeverisë që kemi, do duhet që të shikohet edhe skema e pensioneve. Sa kosto ka një pensionist në fakt, donim që të bënim sot një llogarinë programin People. Të kuptojmë vërtet se sa shkon kosto e tyre. Sa shkon të shkosh në një supermarket, të blesh orizin, të blesh kosin, të blesh djathin, a e kanë mundësim pensionistët vërtet ta bëjnë këtë? Po për sa i përket faturës së dritës, faturës së ujit, po ndërkohë, ata të cilët ndoshta mund të jetojnë në shtëpi me qira, urojmë që të jenë sa më pak numri i tyre, megjithatë ka dhe nga ata pensionistë që jetojnë në shtëpi me qira. A u del llogaria apo jo? Romina Radonshiqi është me ne, mirë se vjen, pedagoge. Kemi gjithashtu Mirilda Tilin, gazetare, mirë se vjen, Mirilda, kënaqësi. Do të kemi gjithashtu edhe mendimet e pensionistëve, i kemi pyetur ata konkretisht përpara se të çojmë në tabelë dhe të bëjmë një përllogaritje bashkë me Rominën. Shohim pak çfarë kanë thënë pensionistët. A u del atyre apo jo? Njëri prej tyre, vetëm njëri prej tyre, e shohim. Sa vjeç jeni? 77. Sa pension merrni? 150. Sa lekë shpenzoni në ditë? E kush i llogarit, po bun, do më thënë, 15 ditën e parë kam para, pasaj më mbarojnë ato dhe fryshyt. Kafen e konsumoj në, do më thënë, në shpi, jo në lokal. Në lokal mund të vete 2 herë, maksimumi, gjatë muaj. Po për drejk, për shumë, çfarë gatuani? Po një lukë orisë, një karotë, një patate, bëhet një supë, një ditë tjetër në një specë të... Po për darkë? Për darkë e fatë mirë dhe të keqë nuk ka. A shkojnë në muaj shpenzime? Më baroj ato që kam, se s'kam ka gjejtë tjere. Për ilaçe, mos e pyth, se muaj para 2 muajve mora 70 për vetëm për veshkat. 300, me 150 është... Me një lukë orisë, një gjysmë karote, bëj një supë, edhe një çaj. Atëherë ju harxhoni vetëm 90.000 lekë të vjetra? 90.000 lekë... Me llogaritë që bëm, pak a shumë? Edhe më pak. 70.000 lekë? Përfshirë këtu, ilaçe, ujë, drita, ushqim? Po, do paguja ato të parat, edhe shëngelen do konsumoj. Shoku se ishte kjo intervist, me gjitha të do bëjmë një llogari bashkë me Rominën. Si, ndërkoj që Mirilda mi jep një opinion, unë po përgatitem që të shkoj në tabel me Rominën. Mirilda, si e pe gjithë këtë përgjigje një llogarit pensionistës? Tha 15 ditë mundem, tha 15 ditë të tjera nuk kam, shkoj vetëm 2 herë të pi kafe në lokal, nuk mundem dot herë tjetër. Po, Mirilda. Realiteti i kësaj zonje është realiteti i të gjithë pensionistëve në vendin tonë, përveç atyre pensionistëve që për shkak të profesionit apo edhe për angazhimin e tyre politik mund të kenë një pension special që quhet ndryshe dhe mund t'i përballojnë disi shpenzimet mujore, pavarësisht se dhe ata që marrin pension special nuk është se kanë të ardhurat kaq të mira dhe kaq të larta sa të mund të bëjnë një jetë të dinjitetshme si pensionist, pavarësisht se kanë dhënë kontributin e tyre në këtë vend. Qoftë mirë apo keq, sido që të kenë bërë, kanë jetuar këtu, kanë investuar energjinë e tyre, kanë rritur fëmijët e tyre. Nuk janë larguar, kanë qëndruar këtu. Është problem me pensionistët? Kanë qëndruar këtu, janë investuar këtu. Po. Dhe që të marrin sot 150.000 lekë të vjetra ose 15.000 lekë të reja, me çmimet në të cilat çdo ditë e në rritje, janë çdo ditë e në rritje. Me edhe në rast se do ketë ndonjë fëmijë, po zonja na lart kuptojmë që nuk ka mbështetje tjetër përveç pensionit të saj, që të ketë të ardhurat shtesë. E gjitha është një problem shumë madhor, sepse ne kemi gati 1/3 e popullsisë e kemi të moshuar, pra e kemi pensionist. Kjo do të thotë që 1/3 e popullsisë tonë praktikisht jeton në varfëri në rast se nuk kanë ndihma të tjera shtesë, të tipit një fëmijë që i punon, një ose që jetojnë bashkë me fëmijët edhe kostot mbulohen disi prej fëmijëve të tyre. Është një realitet i lidhur, është një realitet ku zonja përmendi medikamentet e veshkave, por shumë mirë mund të përmendet fakti që pensionistëve tanë ju thuhet që janë të rimbursuar ai pjesë mirë e medikamenteve. Por ne jemi të gjithë të vetëdijshëm ku mjekët e lagjeve ju thonë pensionistëve që nëse ju merrni produktet, medikamentet të cilat janë të rimbursuara nuk kanë efektin e pritshëm, kështu që jeni të detyruar gati-gati të blini medikamentet. Kështu që edhe duke i shtuar faktin që tërësia e... Po që medikamente, Mirilda, ajo tha 70.000 lekë, ajo tha 70.000 lekë ilaçe. Kishte blerë vetëm për veshkat. 90.000 lekë kishte mbetur. Pra,
Të jam duke thënë që duke qenë se supozohet që të ishin të rimbursueshme medikamentet për pensionistët, po. Cilësia e atyre që janë të rimbursuara nuk japin efektin e pritur në shëndetin e tyre, kështu që janë të detyruar t'i blejnë ato që nuk japin efekt. Edhe kjo që duhet të ishte një ndihmë për ta nuk është realisht. Të jam duke u përpjekur për të thënë. Shtojmë këtu faktin që gati 40% të ardhurave të familjeve shqiptare shkojnë vetëm për ushqimin. Që do thotë, edhe ai që punon, pra unë, ti, gjithë të tjerët, na shkojnë me këto lloj çmime, me këto standarde të jetës, edhe stil jetë, 40% të ardhurave tona shkojnë vetëm për ushqim. Kjo është tregusi i qartë i varfërisë. Për të gjithë thua, pra jo vetëm për pensionistët, po për të gjithë, edhe për ne. Okej, mirë. Ta bëjmë vetëm një qartë. Mirë, që të bëjmë vetëm një llogari atëherë me Rominën, ndërkohë që jemi edhe bashk. Pra Romina, ti ke nxjerr një për llogaritje se sa shkon një kosto ditore dhe mujore. Çfarë ngjyre do lapsin? Mendoj të kuqe sa, duke qenë se kuqja është pak është alarmante. Situata, okay. Po. Atëherë të bëjmë ditoren apo të bëjmë mujorën? Bëjmë ditoren si fillim dhe më pas japim një tjetër pensioniste dhe kalojmë tek mujorja. Atëherë unë kam ndarë me tre, pra mëngjesin. Po, vetëm, po, s'ka problem. Mos e mbështet dorën. Mëngjes. I jam suar me shkumës ti. Patjetër. Mëngjesi është diku te 200 lekë. 200 lekë mëngjesi. Po. Tani kur them mëngjes, nuk është vetëm konsumi, dhe presupozojmë që dhe disa gjëra të tjera që i duat. Dreka. Dreka sa shkon për një pensionist? 500 lekë. Dreka. Dhe këtu te dreka kemi përfshirë edhe... Vetëm një kam një pyetje. Kjo është i menu ditore e dikujt në Tiranë? Jo, sa shpenzon. Në Tiranë? Jo, në Tiranë. Jo në Tiranë. Nuk është në Tiranë, është një mesatare, se nëse do ishte në Tiranë, nuk do të ishte në këto vlerën, në fakt. Mesatare, okay. Po. Dhe darka. Darka. Atëri 300. Atëri, kalojmë. Mëngjesi 200 lekë, dreka 500 lekë, darka 300 lekë. Atëherë... 1000 lekë dita. 1000 lekë dita. Dhe kur them 1000 lekë dita, jam... Pa ujë dhe pa drita, apo këtu kemi të përfshirë dhe ujë e drita? Jo, këtu jam më tepër pjesa e konsumit dhe shpenzimeve të tjera, po pa detyrime. Pa shpenzime mjekësore dhe pa detyrimet e ujë dhe drita. Pra 1000 lekë dita pa shpenzimet mjekësore dhe pa ujë dhe drita? Po. Por shpenzime mirëmbajtje dhe shpenzimet konsumit. E qartë. 1000 lekë, 1000 lekë dita. Po. Që e kemi 300 lek, shumë pensionist sakrifikojnë dhe ndoshta si qëta dhe zonja nuk kanë darkë, por dalin dhe nxjerrin nipin apo mbesën dhe mund të shpenzojnë 3000 lek të këndi lojrave. E kuptaj. Pra, të mos, se nëse dhe shikoni pra, pensionist... Pra, ti thua heqe një vakt, një pensionist po, heqe vakt, heqe vaktin po, për... Ka shumë pensionist të cilët duan të arktojnë mbesën apo nipin dhe nga pamundësia që ato kanë nga aspekti financiar, nuk konsumojnë dhe... Dhe arktojnë nipin dhe mbesën dhe kështu në një formë arktojnë dhe vetë. Pra, një pensionist, mesatarisht në gjithë Republikën e Shqipërisë, konsumin e ti ditor e ka diku te 1000 lekë. Qartë, ta shi duat kuptoj, sa shkon ujë dhe drita? Ujë dhe drita. Tani një pjesë... Plus ujë dhe drita. Diku te 6000 lekë. 6000 lekë. 6000 lekë. 6000 lekë të vjetra. Po, 60000 lekë. 60000 lekë të reja. 60000 lekë të vjetra. 6000 lekë të reja. Pra ujë dhe drita këtu e kemi të barabartë me 6000 lekë. Okej. Okay. Ujë dhe drita. Kam një pyetje. Ka skem Mirilda nuk e di nëse më ndihmon. Ka po, ka një skem e cila rimbursohet nga shteti për ujin dhe për dritat? Për ata që janë pensionistë? Ka një ulje diçka simbolike në fakt, pensionistët që janë kryefamiliar, jo thjesht pensionist normal, po një pensionist që është kryefamiliar, ka disa lekë të stira në skemën e faturës të ujit, ku nuk i njihet takta e pronos. Okay. Do të thotë se në faturën e ujit ne paguajmë të shumë detyrime të tjera, nuk është vetëm uji. E vërtetë. Po duhet të shkojmë faktin që uji që të tërë më tona, nuk është uji pishëm, kështu që do të detyrohet ta blej pjesën tjetër të ujit, është te kostot shtet që duhet i përllogaritet i pensionisti. Ka lehtësira tek taksa e pronës në faturën. Sa është kjo ulje? Sa është kjo ulje? Paka shumë. Po taksa e pronës është varësi të metrave katror, skema, pra është gati me zonë, nuk është e bën dot një përllogaritje. Por le të themi që nëse unë
Le të them, nëse unë në hyrjen të paguaj 3.000 lek në muaj ujë, në rastin më të mirë për shkak të detyrimeve, funksionisti në të njëjtën hapësirë të metrave katror mund të paguaj 2.000. E qartë, pra le të themi ka një rimbursim prej 1.000 lekësh, 1.000 lek të reja apo 10.000 lek të vjetra, rimbursim. Rimbursim. Thjesht nuk ju merret, se nuk është rimbursim, është që t'ia kthesh mbrapsht ose t'ju japësh mundësi. Po që megjithatë, kam një pyetje. Është një vlerë lart 60.000 lekë të vjetra? Sepse ujë drita, un kam prologaritur dhe internetin, sepse pjesa më e madhe e pensionistëve kanë dhe internet, për shkak se një pjesë kanë fëmijë. Pra ka përfshirë dhe internetin këtu. Internetin dhe telefonet. E qartë, pra ke të gjithë skemën këtu. 60.000 lekë që ke ujë drita plus internet. Plus internet, plus telefon. Edhe telefon. Telefon. Dhe do duhet të theksoja diçka dhe në fakt pensionistët janë ato që e kursejnë më shumë energjinë elektrike, pra nuk i mbajnë dritat ndezur, si që mund të ndodhi në shtëpjet e të rinjve apo familjarve, pra janë ato që janë më të për kursimtarë. Kursejnë më shumë, po. Po Mirilda? Dritat nuk po diskutojmë, dritat po diskutojmë që në verën e nxehtë të Tiranës dhe të gjithë Shqipëria këtë vit pensionerët nuk hapin, pensionistët nuk kanë kondicioner dhe nuk hapin kondicionerin. Pra, pensionistët janë ajo shtresë popullsisë që nuk kanë, le të themi, freski në verë dhe nuk kanë ngrohje në dimër. Pra, nëse arrit paguajnë 6.000 lekë në muaj, sigurisht që nuk ka kondicioner në atë familja, ose një mjet ngrohës në dimër apo një tokës në verë. E kuptoj. Pra shumë herë më rënd. Nëse do të ishte nëse do të ishte dhe do të kalkuloni përdorimin e një kondicioneri në familjet e një pensionisti, sigurisht do të ishte të paktën fishi i 6000 lekëshit. Pra po marrim një llogari të thjeshtë që diku tek një vlerë 200 lekë çdo ditë shkon për dritë, ujë, telefon dhe internet. Pa. Pra në ditë shkon në një vlerë prej 12000 lekë të vjetra apo 1200 lekë të reja. Për një pensionist, në këto momente që flasim. Okej, kalojmë tashmë tek mujorja për të bërë një prologari. Tek mujorja do ta shumëzosh me 30, do ta shumëzojmë me 30. Shëndetësia është falës, pa siç tha dhe vet zonja që pa. Për shkak të sëmundjeve të ndryshme mund të mos jetë falës pastaj. Por çështja është që marr një mesatar diku te 36.000 lekë dhe nëse i referohem pas pensionit mesatar, atëherë vetëm 50% të kostove të jetesës, le të them mund të rimbursoj vetë pensionin. Pra nëse do shumëzojmë këtë për 30 ditë, i bie shkojmë në një vlerë, domethënë që është gati 36.000 lekë të reja apo 360.000 lekë të vjetra, 36.000 lekë shkon vlera e një pensionisti me mbijetesë po flasim. Se këtu flasim në kushtin e mbijetesës apo jo me këto vlera. Po themi sa tare për shkak se marrim gjithë Republikën e Shqipërisë. Pra, okay, në Tiranë është në mbijetesë, por nëse shkon në një qytet që ka një kosto më të ulët jetese, atëherë mund të jemi më pranë një jetese, le të themi mesatare. Shkojmë në muaj. Okay, mirë, do t'japim një pensionist tjetër, të lutem regjia, më ndihmon me një pensionist tjetër i cili ka folur për mikrofonin ton se si e menaxhon pensionin. Ju jeni zoti Thomas, 73 vjeç. Po. Sa pension merrni dhe sa harxhoni në ditë? Unë pension marr 400, harxhimi ditor është mbi 10.000 lekë dita. Në mëngjes unë e kam vetëm një kokërvesë zira. Po në drek? Në drek, qa të bëj gruja, një bjell, na një gjithë të gjithë zakonshme. Po për darkë për shambull? Darkë unë zakonisht nuk konsumoj, sepse kam edhe ndaluar me dietë. Po do ha në në qikë kosë, ose në në qikë dhalë, asë tjetër. Po kafe? E, kafe pim, se ne jemi moshatarë tani, edhe kur pim kafe, na njerë, edhe cigarja, na dëmëta. E pini në lokale, po e bëni vetë? Jo, unë më shumë e pini shpijin, në faktë. I laqe, vetë mund se nemi dytë smurë, vetë mund duha gati 100-100 lekë, se janë të shtrejnë ato të shkretat, me rimbulsim, ato që marim ne nuk rimbulsojnë, këshu që... Po, shpenzime për të gjithë muajnë pastaj, sa ju shkojnë? Shkojnë sa të duash ato qënë, se vetëm drita ujë që na vinë aty dhe më nëse janë rritu këto qmimet e ujtë dhe të dritës. Unë paguaj gati 78.000 lekë me ujë me dritën vetëm në mojë. Po së në ndimojnë kalamajtë, këptojë që jemi në vështësi të amëmë. Ka
400.000 lek të vjetra dhe përsëri, zotëria tha, nëse nuk na ndihmojnë kalamajt, jemi në vështirësi. Këtu flasim për një pensionist të një tjetër shtresa. Po, patjetër. Nuk flasim për ata të cilët jemi për zonjën që kishte 150.000 lek të vjetra. Atëherë kur një pensionist i cili ka të ardhurat 40.000 lek. Ku i cili profesioni del pensioni në këtë lloj vlere për ta kuptuar edhe ne. Kjo varet edhe nga vitet e punës, pra sa më shumë vite punë të kesh, aq më i lartë del pensioni, por patjetër që edhe ka një koeficient të rritje dhe pjesa e personave që janë me arsim të lartë. Mendoj që zotria ka darë së fundi në pension, ndaj më ke edhe këtë pension që konsiderohet pra i lartë nëse krahasojmë pensionin mesatar, mesatar jeton në Tiranë, kështu që normalisht edhe pse ka një pension 40.000 lek, atëherë kosto jetesë ne dimë shumë mirë që në Tiranë është po të kesh shtëpinë tënde është për një person, në fakt është 66.000 lek, që përsëri ai jeton një nivel jetese jo shumë cilësore, pra edhe zonja në Tiranë jeton, edhe zonja që kishim në fillim, ë? Absolutisht, po zonja ka akoma më të vështirë dhe më bëri përshtypje nga intervista e zonjës, që e tha, në fillim prioritet pra vendoste faturave, detyrimeve, që do të thotë që sa korrekte është ajo ndaj pra ne kemi individ të cilët kanë të ardhurat mbi mesatare dhe neglizhojnë në pagesat e faturave. Ka frikë se u futën në burg njerëzit se nuk paguajnë drita dhe ujë për faturën e energjisë elektrike. Atëherë, okay, Mirilda, sa shkon, po flisje pak më përpara për pensionet më të larta në Shqipëri. Kush e ka pensionin më të lartë? Pra po thoje politikanët dhe politikanët, ish presidentët, ish kryeministrat, mjekët kanë tjetër vlerësim. Janë disa kategori punëtor që e konsideruar punë vështira dhe kanë pasur gradat e tyre, të cilat kanë një vlerësim tjetër të pensionit të tyre. Po nëse nuk gaboj, për të shifrat, po zgjedh të mos të jem, po gjithsesi nuk më domunë që është më shumë të 60.000 lekë në muaj. Por nuk jam fort e sigurt për këtë, duhet të rishoh tabelat sepse janë bërë deri vlerësimet dhe nuk po gjithsesi përqindja e personave që marrin një pension të vlerësuar shumë e ulët, ish diplomatët janë pjesë e kësaj kategorie. Kështu që gjithsesi ata janë shumë pak në numër krahasuar me mbi 600.000 pensionistë që janë tashmë në vendin tonë. E vërtet është. Dhe nuk mund të jenë ata, le të themi, një kategoria për të cilën ne duhet të ushtarakët bëjmë për llogaritë sepse kemi ushtarakët. Edhe ushtarakët kanë një vlerësim. E qartë, edhe ushtarakët kanë. Ushtarakët e kanë pasur gjithë. Janë disa, me thënë drejtën janë disa. Janë mbi 15, nëse mbaj më të mirë tabelën, dhe nuk e kam parë herë në fund, janë mbi 15 profesionet të cilët janë të vlerësuara me kategori, janë edhe artistët, një pjesë e mirë atyre që kanë edhe tituj, varet nga tituj shkencor, tituj honorifik që kanë, që ju përllogariten tek pensioni që ata marrin. Kuptoj, kam dhe një detaj tjetër. Sa i duhet, dakord, ne kuptojmë se sa është një pensionist, sa e ka jetesën një pensionist që është ekstremisht ulët, për thënë vërtetën, se ne duhet bëjmë dhe një bilancë, sa e kanë pensionin 150, se nëse ne kemi 60.000, ti po thoje kemi 600.000, kemi numrin e pensionistëve, në 600.000 nëse ne kemi 500.000 të cilët e kanë pagën, e kanë pensionin 150.000 lekë të vjetra, kjo është pastaj, nuk po flasim më për s'kem pension e shtu, këtu flasim për një masë e cila është në kushtet mbi jetesa. Po patjetër, po Flori duhet kemi parasysh faktin që pensionet bëhen në përllogaritje në varësisht të kontributeve që qytetarët kanë dhënë. Dhe le të themi që prezenca e ekonomisë informale në vendin tonë është nga ngrena më e madhe që po e vuajnë tashmë këy brez pensionistësh, por do ta vuajmë edhe ne që do të vinim si pensionistë më shumë shpejt, se vitet ikin. Ekonomia informale ka këto nivele varfërie të kësaj natyre, sepse sa pensionistë nuk kanë punuar le të themi në 20 vitet e fundit, pra që sa po kanë dalë, por nuk i kanë të deklaruar dhe nuk kanë dhënë të kontribute, kështu që sa tia pensionin që ata do marrin, pavarësisht se mund të kenë punuar, është shumë herë me ullë, sepse fillon nga pensioni social. Pra edhe ata që mund të kenë shumë pak, gjithë si janë të përfshirë në një skem të pensionit social, për të mos ullën pare pa pension. Se normalisht kjo është skema e pensioneve, dhe nuk është vetëm në Shqipëri skema e pensioneve, kjo është skema botërore. Dhe fillon me një minimum si që është, duhet këtë vajtër fiskut e 8.000 pak lek pensioni social, se ka filluar më fiskut e 7.000 disa lek, po pastaj për shkak të riindeksimit ka vajtër mbi 8.000 lek. Dhe është pensioni minimal për shkak të faktit që edhe ata që kanë vitet e tyre të punë, mund të marrin dhe për të mos mbetur rrugëve fare. A është zgjidhje? Sigurisht nuk është. Jo, duhet angre pytjen dhe në një detaj tjetër, se dhe kjo është shumë rëndësishme për pare se digjojnë dhe zotrinë e fundit. Sa i duhet fëmive që të bëjnë, pra të kenë një rogë, që jo vetëm të mbajnë vetën, po të mbajnë dhe prindrit e tyre?
Atëherë me këtë prolongimin që ne bëm, pothuajse 50%, pra nga 36.000 lek, me referuar pensionit mesatar që është diku te 18.000 lek, atëherë 18.000 lek të tjera i bie duan fëmijët, pra i duan fëmijës në rrog, pra nëse flasim, një fëmijë një të riu i duhet një pagë ma rastin 60.000 lek, ati duhen dhe 180.000, që të përbaloj dhe prindrit e ti. Pa, absolutisht. Pra duhet që të ketë minimumi një i ri 776.000 lek të reja, apo 76.000, apo 78.000, ose të ketë 780.000 lek që të përbaloj edhe prindrit e ti. Pa, dhe të ndimoj prindrit e ti për të bërë një jetë modeste, jo një jetë cilësore. Gjithsesi, kjo varet edhe si që tash. Nëse do jemi në Tiranë, flasim për shifra tjera, sepse kosto jetesë është më lartë. Nëse pensionisti është në një qytet tjetër, ndoshta ai ka disi më të ulët, megjithatë mund të themi që pjesa më e madhe e remitancave shkojnë pikërisht për këto pensionistë. Për pensionistët, po. Kur vetë mburrë, domethënë qeveria mburret që kemi rritje të remitancave, ndikon në çmim erë etj etj, pra janë gjitha probleme që tregojnë që ka probleme sociale dhe të gjitha këto remitanca shkojnë më tepër në funksion të ndihmës së pensionistëve të atyre 600.000 të cilët nuk munden dot. A dëgjojmë edhe një zotëri të fundit edhe rikthehemi për ta komentuar? Jam Ilia Qelani, vjeç 69-70, marim pension 100.000 lek. Sa shpenzime keni në dit? 15-20. Për që fa shpenzon? 2 vesë do hash, një pjatë kosë do hash, qik djallë do të hash, një domate do të hamsh, një atë ngurit të rrë do të hash. Për drejkë do hash, do një gjellë më të ashtu me një mish me patate, një mish me këshu, një diçka ekstra. Për darë? Salat. Po do hash një tarator, një kosë, një frut, një rush. Dhe shkon tarifa 2.000 lek të reja? Dita? Po, besoj se i ka, po. Atëherë kur mendova që shokimi ishte mbyllur me zonjën e cila ishte në pjesën e parë, materiali e parë të cilën prezantuam, erdhi i fundit i cili ishte me 100.000 lek të vjetra. Kjo ishte skandaloze, me 100.000 lek të vjetra. Dhe kjo është pikërisht tek ato pensionistë që në të shkuarën e tyre kanë punuar, por një pjesë e mirë nuk e kanë ditur që po punojnë në tregun informal, pra s'kan qenë siguruar, sa nuk kanë qenë kaq të informuar që të shikonin nëse janë derdhur kontributet ose jo. Kështu që ose një pjesë e tyre mund të ketë pjesë e emigrimit dhe janë rikthyer përsëri në Shqipëri, ku normalisht edhe për disa vite pune për ne, për Italinë kemi një marrëveshje, por shqiptarët kanë emigruar kudo. Po edhe ajo marrëveshje tani erdhi, nuk është se ka qenë një marrëveshje, nëse dim akoma se si do të funksionoj. Po Mirilda. Po i rikthehem prak për llogaritjeve që ju bët dhe më falni për zhargoni popullor që do të përdor, po më duket kur i bëm pak petullat me ujë. Unë nuk e di nëse juve ju dalin në 78.000 lek në muaj dhe për çfarë mund t'ju dalin, nëse mund të futni këtu dhe nuk po flas për cili jetesat, le të themi, të kënaqshëm për të dalë disa herë apo për të ngrën disa herë në muaj jashtë shtëpie. Ka një problem thelbësor ekonomia e vendit tonë. Ekonomia informale ka bërë dëm të jashtëzakonshëm dhe duhet luftë nga të gjitha palët për të luftuar këtë fenomen. Nga ana tjetër, ka një rritje të çmimeve galopante dhe pavarësisht se thuhet që inflacioni po qëndron brenda normave, ku diun gjithë historitë me kinezë që dëgjojmë nga mëngjesin darkë, më falni prapë për zhargonin, por nuk mund të zbukuroj situatën, është që sharake në mënyrën se si ne po i diskutojmë dhe po i bëjmë për llogaritjet. Duhet të jemi akoma në atë shoqërinë që fatmirësisht ekonomia shqiptare bëhet nga ata individë të cilët ende e kanë familjen të shenjtë, ende i shohin prindrit pas ku i kanë, ende mund t'i ftojnë prindrit për një kafe dhe mund t'i paguajnë atë kafe, sepse në kushte normale nëse do të kishim qenë individ të tjerë, prindrit tanë, pa përjashtim, do të kemi pasur ditë shumë më të vështira nga çfarë kanë. Nuk po them që tani kanë të mira, që të kuptohemi, por shqyrë që janë fëmijët dhe që mund t'i mbajnë, sepse unë nuk e di se sa ju dalin ju 78.000 lek në muaj, po unë kur bëj llogaritë mia dhe nuk pretendoj që bëj pjesë tek njerëzit që bëjnë jetë lukë, sepse unë vazhdoj të përdor transport publik. Po. E vazhdoj të çoj fëmijët në shkolla publike, pra po flas për jetë normale, jo luks. As të varfër jo, nuk dalin 78.000 jo më pasaj të mbash apo të paguash faturat mjekësore të një të moshuarin në shtëpi që mund tjetë prindë yt, apo gjyshi jot, apo edhe nëse një të afrëm teze, apo hal, adaj, të cilët të kanë fëmijët që duhen dhënë kontributit. Të moshuarit tanë, pensionistët tanë janë në kushte alarmante jetese, nuk e di nëse thjesht të themi që është situatë alarmante zgjithë,
duhet të ketë reagim institucional, që të mos bëhemi, mos kemi fjalë vetëm për sa i përket rritjes pensionit, se pensionistët mund të jenë të kënaqur që ajo lista e rimbursuar e medikamenteve jetë efikase dhe të mos detyrohen të blejnë medikamente të tjera nga pensioni i tyre. Pra mund të ketë shërbime të tjera shumë herë më cilësore për pensionistët, pa qenë të detyruar për të rritur pensionin, sepse buxheti ky është, po nuk punuam ne, po nuk hodhëm ne brezi ose më saktë burimet njerëzore, krau i punës, energjia e punës. Nëse nuk hedh kontribute, pensionistët tani nuk marrin pension, sepse kjo është skema, kjo është formula. Por qeverit mund të zgjidhin që qoftë medikamentet, qoftë pushimet, qoftë nuk e di në forma të tjera për të siguruar atë që quhet mbështetje për moshën e tretë dhe për fëmijët, sepse nëse ne kemi një shtres moshuarish të varfër sot, po rritim një shtres shumë të varfër fëmijësh, dhe kjo shtresa e më të varfër të fëmijëve ka të bëjë me varfërinë intelektuale që po i humbin fëmijëve sot dhe më pas të gjithë tjerave me radhë. Okej, mirë, Romina, diçka të fundit që doje të thoje përpara se ta mbyllim? Mirilda ka shumë të drejtë, në fakt ne këtu nuk llogaritëm kostot mjekësore që shkojnë për te. Nuk e llogaritëm, pra ato nuk e prekëm fare. Ne prekëm sikur shëndetësia është falas, por se sa falas është, pastaj kjo mbetet për të diskutuar se s'është era, nuk do ta ezaurojmë sot këtë temë. Faleminderit shumë Mirilda që isha, faleminderit shumë Romina që isha gjithmonë kënaqësi. E mbyllim duke thënë se vlera e pensioneve është minimale në Shqipëri. Duhet patjetër të ketë një zgjidhje të paktën edhe nëse do ta shohim në konceptin politik edhe si ata qytetarë të cilët kanë votuar gjithë jetën edhe vazhdojnë ende që të votojnë. E mbyllim, pas pak do të jetë Mirela Milori për të sjellë edicionin qendror të lajmeve, po më jep një buzëqeshje. E mbyll. Pas pak jeni me të, qendroni në Euronews.